një pik në vertigo, kurse Mirage është mapa e tretë apo decider map. Semi-decent results, but definitely an inconsistent kind of team, and that's proven by the fact that they're top 80 is what it says for all. Komentatori skriv dhe komentatori ne okej, pra do t'jenë dysha që do t'na përcjellin sot së bashku me gjocin këto në lojën e madhe të BNS. Mos harroni që nëse arrim vetëm në finale gjatë rrugtimi, pra do ta sigurojmë një spot në ligën më të madhe në lojën CSGO, pra ESL Pro League. E përshëndesim këtu Mr. Biftekin nga ana e majt dhe Mr. Bukuroshi nga ana e djathtë. Ndërkohë do t'jemi live besoj brenda 5 minutave maksimum. E shpresojmë dhe lutemi për një fitore të madhe sonte nga Bad News Eagles. Respekte pa fund Fabio Dushku prej djeshit e deri sot nuk unal Fabio me këto subscribes. Respekte pa fund Fabio vllo jon ku do që ndodhesh, sa ka po ma ka pas, kallispera me naspera. Rëni me ne, mos u largoni, edhe pak minuta kanë betur, pra që gjithçka tjetë live mes ekipës son Bad News Eagles dhe kundërshtarëve nga Polonia, ora KS. Raw aim power. I mean, that's something that makes the team so scary. You look at Juan Fletcher being probably the biggest name, but even alongside him, you've got kind of Rigon, who, even though he plays a little bit more of a supporting role, is still a monster of a rifle. And then you look towards kind of the likes of the Orpas. They have two guys who can pick up Orpas if they want to, but GXX as the primary is uber talented. I mean, this is a side who, while Virtual statistically doesn't look very good for them, it's a map in which a strong rifle presence can make such a big difference. Yeah, it does feel like for me, throughout the entire tournament here, I think BNE have got the hottest individual talent for sure. The highest ceiling. So I am looking forward to getting into it. I believe we are indeed ready for the game. Desha tashmë vetë se po fillon pro mapa Orks starting off on e parë T side of things. në vertigo mapping nga ana kundërshtarëve. Inferno do t'jetë mapa e dytë nga Bad News Eagles. E nëse vazhdojmë në barazim, atëherë do t'jetë decider map Mirage. Një kontakt pra nga polakët në anën e B-sajtit tu vazhdojnë me këtë ekzekutim. Janë 3 lojtarë që vazhdojnë përpara në entry. Ekipa jonë me një stack në all-site, vetëm sinopsi që po qëndron në pozitën e CT's. E shojmë, vjen ky call nga sinopsi, po përgatitet ekipa jonë për një retake. Lëshon edhe double flashes dhe një molotov nga Seneri. Vazhdon ky aksion i shpejt. Cassie në eliminim të Gencit, Seneri me kundërpërgjigje të shpejt. Gjithçka barabarta apo jo është Milky në eliminim të sinopsit. Seneri vëmendshëm. Vazhdon Gjaza në triple kill edhe ndaj lojtarit Vegi. E shojmë në push të smokit është Milky, prapa Flatros SNX. Eliminohet edhe lojtari tjetër nga Flatro, 1-0 Bad News Eagles, një super retake. Në këtë aksion të shpejt nga të dyja ekipet. Qa lojë e bukur fillimisht ishte nga Seneri, duke e nisë roundin ma trejt për Gencin, e pastaj një double kill tjetër nga kush tjetër pos Juanita joni dashur. Flatro tashmë që po vazhdo në ndim të Senerit dhe do tentojnë të kenë kontrol të shpejt të B-mainit. E në anën tjetër ekipa kundërshtare janë me 3 lojtar pranë rampës. Olymp i vetëm në mid e Cassie në hold për Flatron që e ndëshkon tashmë dhe Flatron me një one tap. Kundërshtari jonë Cassie në tjetër aksion që po zhvillohet në drejtim të Rigonit, është shumë bukur të babashfule në menaxhim të situatës. Eliminon një lojtar dhe pashtu ka një damage të madh tek lojtari tjetër, ndihma e Gencit që nuk mungon nga pozita e gapit. GX në triple kill, Rigon në double, 2-0 Bad News Eagles. E tashmë jemi në raundin e tretë ku po vjen edhe mundësia për një full buy nga ekipa
kundërshtare Orks, një ekip që të njëjtën kohë edhe këta pashtu janë në një pozitë duke kërkuar edhe një organizat që ti mbështes pra këtë 4 polake dhe një estonez, lejtari Aegis, i cili mungon në këtë line-up apo në këtë lojë sot. E në vend të tij shohim një lojtar tjetër pra Kesi, i cili ka arritë të zaventësoj legjendën Aegis. Çdo rigon me një off angle. Shumë bukur ky play nga Rigoni, eliminot kundërshtari SNX, i cili u mundua i vetëm që të ketë kontrollin e rampës. Shohim edhe një ndryshim tek ekipa jonë, është Sinopsia, i cili ka arrit ketë një ndryshim të pozitës së tij dhe vjen në ndihmë ndaj Senerit dhe pashtu Flatros, i cili ka pozitën në heaven pranë midit e ekipa kundërshtare, vetë se e kanë vendosur të vazhdojnë me një full execute, besoj këto në drejt Milky është AVP-ja e pesës polake, Vegi, Kesi dhe Olim tashmë të përgatitur në pozitën e rampës që të futën në drejtim për në asajtë. Rruga në hold, vazhdon Gjeks në anën tjetër, shumë bukur, eliminohet snajperisti kundërshtar Sinopsi, ishte vetëm në krash aty pranë asajtit, nuk kishte fare info Sinopsi, por kjo situatë e menaxhuar shumë mirë edhe nga Ona Flatros që po vjen me një retake të shpejt prej pozitës së midit dhe pika e 3 shikus të ndëruar për Bad News Eagles. Edhe pse patëm një damage të madh tek ekipa jon pra me 3 vdekje rresht aty nga Sinopsi, pastaj Rigom dhe Gjeks bashkë prej pozitës së gepit. Or Flatro në momentin e duhur me një full swing apo një pikë të shpejt arriti që ta gjeja double kill dhe ta sjell pikën e 3 tashmë për ekipën ton BNI. Shohim këtë pikë edhe të Gencit në këtë aksion. Ende në pritje Gjeks për ndonjë lëvizje të kundërshtarëve këtu, një pop flash në drejtim të tij kuptohet edhe vendodhja e Gencit tashmë dhe Rigon që po tenton të ndihmojë Gencit, vetëm një eliminim nga Rigon. Eliminohet edhe Sinopsi pranë midit nga Olymp. 4-3 kjo situatë në një lojtar më shumë pra ekipa kundërshtare. Olym që nuk ndalet, gjen edhe një kill tjetër, është Flatra i cili ndëshkohet tashmë nga polaki Olymp. Nuk ndalet kundërshtari drejt e në B-side, kurse dyshja jon Gjeks dhe Sener janë vetëm në hold pranë A-side-it. Nuk u munduar deri në fund pra të shkojmë për një save. E shohim Seneri shumë bukur, eliminon SNX. Shohim edhe rikthimin prapa të Gencit nga pozita e konektorit Gjeks. See on the exit here, right? Orks. The positive note, of course, being a round put on the board. I'm just wondering whether they're actually going to be given the ability to escape it. Teddy hears all of this, and there we go. He's going to start causing problems. It's all well and good Orks winning the round here, but Senri's making it very expensive, or trying at the very least. Even just having 2 alive here, he's going to put kind of pressure on a little bit down the line. Good thing is they finally got that kind of notch on the board. Arrin këtë djemton pro nga një save, Sener dhe Gjeks. Dhe në anën tjetër një call për një full buy që të vazhdoj edhe raundi i 5. Ekipa jon tjenë të përgatitur me 2 famosa nga Flatro Rigon, një scout nga Sinops dhe M4 e AVP-ja për Senerin dhe Gencin që arritën deri në fund ta realizojnë atë save prej pozitës së A-side. Një double pick në afërsi të midit ishte Flatro dhe Gjeks. Seneri vetëm në B-main, largohet tashmë dhe Sinopsi. Rigon po ashtu i vetëm në pozitën e A-side-it. Ka pozitën e gap tashmë Rigoni. E shohim një contact që po vjen nga ekipa kundërshtare. Orks Kesi në eliminim të Gencit, më falni të Senerit. Në lojë shpi shpëton edhe lojtari tjetër Vegi. Shohim
Është përgatitur për një tjetër retake dhe një misnade nga GX. Ku e tut paksa këtu edhe Rigonin. Shohim tërheqje prapa e Bad News Eagles. The insta save here, they don't have any money left in the pockets. Sennery going to struggle in terms of a buy. Maybe dropped over a pistol with, you know, one of the rifles. Maybe has like a 5.7 or a D. Një save pra shikues të nderuar sepse sekondat po ecin të bombës dhe tashmë po vjen pika e dytë për Passion Polake. Që fatkeqësisht nuk arritëm që të realizojmë një retake deri në fund për në B-side. In the opening few rounds, they were just testing the waters to see how aggro we were going to play, or how aggro kind of, you know, B&E were going to set out. You know, whether that ram control is going to be very in your face, whether over towards B stairs. Ashtu me roundin e 6. In that land pretty immediately. Vetëm se njëri është pra ai I cili kanë mbetur me vetëm një USP. Tashmë Milky I vëmendshëm për atë pik. Në drejtim të rampës, sepse ishte GX më herët 2 herë radhazi që vazhdoj të bëj pik nga ai angle Genci e tashmë Sinopsi I cili u mundua në mënyrë të shpejt por që ndëshkohet nga main AVP-ja loj shumë e qetë. Ekipa polake janë 3 lojtarë në pozitën e rampës, dyshja tjetër Olim që rikthehet prej pozitës së midit tashmë për në B-main dhe ka një rol entry në këtë aksion. The closest player to deep mid or of GXX. No way he's solo holding that from construction. Shohim një lojë shpejt e veget këtu por në full blind Rigon. Arrin që ta gjej atë kill, por lëshon anën tjetër edhe B-side prej ekipës sonë dhe kjo I jep edhe mundësi shumë të shpejt kundërshtarit që ke tashmë full control edhe në këtë round e që po pritet një retake të realizohet përsëri nga Bad News Eagles e që kjo do t'jetë shumë e vështirë. Olymp Pit qërë në këtë moment. Milky në Rigonin për një trejt të shpejt. Gjithçka barabart, 3 kundër 3. Janë në pozitën e Cities, dysha jon GX Flatro. Vinë edhe fleshat nga Seneri, por Kesi I vëmendshëm prej pozitës së I boksit. Eliminon Flatron, Senerin po ashtu GX. Vonohet paksa deri në atë trade për qazën ton dhe gjithçka përfundon shikues të nderuar edhe në këtë round. Barazot rezultati 3-3 dhe paka shumë rikthehet pra me një barazim ekipa kundërshtare. Në roundin e 6 e pam se si Olymp vazhdoj me një kontakt deri në fund por që fatkeqësisht ekipa jon në atë moment lëshuan komplet edhe B-side-in dhe kjo na kushtoi shumë këtë round që e kaluam. Një jump I shpejt tashmë loj agresive nga GX në drejtim të B-mainit. Tërheqje prapa e Gencit, vjen edhe ndihma e Sener. Kesi është ai I cili po vazhdon të bëj hold at angle apo B-mainin Olim si gjithmonë në mid, pra një default play që po realizohet dhe po ndodh nga Passia Polake. Ndë gjot tashmë edhe qaza për pozitën e tij nga Kesi dhe pom një nade prej Senerit. Një misclick themi që ndodhe në atë moment nga qaza jon Sinops e GX pran midit, Flatro por në B-main, kurse ekipa kundërshtare që po përgatiten këtu me utilities por në B-split. Shohim edhe rikthimin e tyre prapa 50 sekonda të mbetura në këtë aksion. Janë Kesi, Vegi, Milky prapa tyre me AVP. Në mid I përgatitur
SNX tashmë po vjen edhe ndihma e Olympian, 4 lojtarë gjithsej. SNX që eliminon aty dyshën Rruga, Sinops. 30 sekonda, flatro me vetëm një kill. Ka një trade nga kundërshtari Milky. Genci vetëm në pozitën e midit. Rikthehet për në connector tashmë Gjax në kërkim për SNX, që tashmë ky lojtar realizon një triple kill shumë të shpejt dhe vjen pika e 4 nga Orks pasja polake. Jemi në së madh që i kemi në mapën Vertigo, kemi pa dhe më herët. Ishte ekipa e Hades, ajo që në erën e fundit ku pësuam një humbje shumë të madhe me një rezultat të thellë me 16-3. Ishte pikërisht këtu në mapën Vertigo dhe një lojë e ngjashme zhvilloi me këtë stil, pra në kontakt, e që kjo po vazhdon të na sjell probleme edhe sot në mapën e parë në Vertigo në këtë best of trash. Nga ekipë polake, duke filluar prej Hades me passion e tij dhe tashmë nga Orks-ja, Olymp që nuk ndalet, eliminon Sinopsin. Seneri vetëm në B-side, shumë bukur qaza, ka një kill të paktën. Vazhdon Sener, por Kesi nga B-main eliminon lojtarin e bës nga Bad News Eagle dhe Vegi tashmë në përmbyllet të raundit ndaj Rigonit dhe vjen pika e 5 nga kundërshtarët. Është koha që të rikthehemi dhe të kemi më shumë raunde apo pikë të fituara në City Side. Jemi në full buy 4 fora dhe AVP e gatshëm për Gencin ton të dashur. Ndryshimi i pozitave mes Olymp dhe Milky, pra do t'jetë AVP-ja e cila do të bëj lojën në drejtim të midit. Loj shumë e qetë nga ana e tij. Afrohet edhe në ladder. Olymp lëshon utilitet në drejtim të Gencit ku po ndodhet në sandbags këtu dhe Rigoni po ashtu tek pozita e gepit. Vegi dhe Kesi dyshja në afërsi të B-mainit, e që tashmë kjo po kuptohet do t'jetë një B-split në mënyrë më të shpejtë se sa raundet e kaluara, shikues të nderuar. Afrohen në stairs, Vegi dhe Kesi, Seneri në quad position. E shohim Olymp me një boost, roteti shpejt i flatrës, ndëgjon hapat e tij. E përret këtë pik Olymp për flatrën shpoton në 19 HP, por jo dhe shumë gjatë këtu nga I hold it Sinopsit, Sinops në double kill, Vegi në Senerin, 3-3 kjo situatë. A do të kemi në fund një retake, apo jo, Sinops që tenton, është Gjax në trade, Vegi sakt në Gencin, e tashmë i vetëm Rigon që po afrohet në B-main, por që kjo po kuptohet nga dyshja SNX dhe Vegi, e shohim probleme këtu për Rigonin. Një Molotov në wood position, largohet Vegi. Do të kemi një double ping nga kjo dyshe, vjen pika e 6 prej ekipës kundërshtare Orks edhe në këtë round. Arrin menaxhimin e fitores për këtë pik apo edhe të roundit në përgjithësi. 6-3 do t'jemi në hold buy apo iko të themi shkurt. Bad News Eagles një default play nga ekipa kundërshtare që po sjell probleme këtu për Bad News Eagles. Nuk po arrim të koordinohemi, sidomos në pjesën e midit dhe të bës, që po jepet hapësira apo edhe mundësia polakëve të futën në mënyrë të shpejtë në drejtim e Rigon pas një eliminimi ngutët paksa. Bëhet trade në mënyrë të shpejtë nga SNX. 4-4 Olymp si gjithmonë tek pozita e tij e preferuar në ladder room Genci që do t'jetë rrezik për të eliminohet Gjax. Flatro
is knowing the action, but if you can get a rotate down. Afërsitë e asajtit së bashku me sinopsin prej anës headshotit e I vetëm se njëri në B-side. 45 sekonda. 5 polake përsëri për në B-side të fokusuar. It's such a slow tempo here by Orks. Which is probably very. Shojmë edhe bombën që po rikthehet tashmë dal ngadal është Olymp që ka me vetë edhe C4 dhe drejtohet pra për në B-main. Kesi dhe SNX në pritje për ta. Janë ky smoke. Përfitohet maksa koha për Senerin këtu, shumë bukur qaza vazhdon që tentoj edhe për killin e dytë, nuk arrin të realizoj atë, një kontakt tjetër me sinopsit dhe Kesit. Double kill nga ky lojtar, nuk arrin sinopsit të gjejë një traitor shpejt, I vetëm flatro në afërsi të rampës. Milki në hold për flatron. Dëgjohet besoj flatro, kuptohet tashmë dhe vendodhja e tij, miss shot nga Milki. Është dhënë në ndjekje për të flatro. E në fund dalet edhe Juanita jon dhe pika e 7 shkon për ekipën kundërshtare Orks. And to see, yeah, I was hoping a pause to come through. I think a conversation's really needed. Shojmë edhe timeoutin e parë nga Devil Walk, apo themi timeouti I parë në mapën Vertigo nga të dyja ekipet. Si që ceka dhe më herët, pra problemi më I madh ishte ajo strategji nga kundërtarët që vazhdonin me B-split dhe gjithmonë me dy lojtar në kontakt në drejtim për në B-main. A duhet fokusohemi më shumë nga ato pozita. Deri më tash në hold për asajt ishim në rregull me Rigonin, Gencin e po ashtu edhe me sinopsin. Attack pause, bringing Devil Walk into the conversation. I know B&E been boot camping, so he really needs to rally the troops. They're in a really rough position at the moment. Yeah, this is not good. This is not good at all. Shojmë lojën e shpejt Vegit dhe Olymp. Vegit që realizon një double kill të shpejt, ishte vetëm një trade nga GX tek lojtari kundërshtar Olymp. Vegit që nuk e ka ndërmend të ndalë, triple kill nga ky lojtar. Ndryshe nga raundet e kaluara në këtë round e treguan një lojë ekstrem të shpejt. Ekipa polake. Simple counter strike. For the most part, it's just contact plays and just winning out their 50s. But it's working, so you can't really blame them at all. I'm liking what I'm saying. Nëse tashmë ka mbetur playing well. B&E edhe 4 raunde deri në përfundim të pjesës së parë. Bad News Eagles ende në probleme në mapën Vertigo. Sener me një full pick. Shpoton aty me vetëm një tag dhe lëshon këtë nejt në momentin e duhur. Seneri ka një damage të madh tek kundërshtari jon Kesi. Tre lojtar të kundërshtarëve pra në pozitën e B-mainit, kurse në anën tjetër Bad News Eagles me 4 lojtarë stack tek pozita e bës. Rikthehet dal nga dal edhe Olymp prej A-main do të mblidhet Asja polake pra për këtë kontakt në drejtim në B-side. Flatro, vazhdon flatro, ka një ding në kokën e kundërshtarit Milki. Seneri nga pozita anës së majt aty. Illa të shpejt nga flatro dhe sinops. E shojmë. Regi në mënyrë të shpejt eliminon edhe Gencin, tashmë 3-2 kjo situatë në favor të ekipës kundërshtare. Ka një fake plant aty e SNX, por në fund eliminohet prej sinopsit. 35 sekonda, Vegi, Milki kundër Rigon. E shojmë, Rigon me një one tap, vazhdon Rigon aty. Milki kundër Rigonit, Rigon! Ky lojtar që nuk na dëshpëron asnjëherë kur puna me një play prej diglës së ti, si kur tjetë një tank e vërtet Rigon man. Ende jemi lartë ndoshta soj përket rezultatit 8-4. Jo
edhe aq mirë nga ekipa jon, por me këtë round shpresoj që të rikthehemi me 3 raunde rradhazi të fituara next nga Bad News Eagles. Që po të realizohet kjo, do të kemi një rezultat shumë të ngushtë, pra në 8-7, e pastaj në T-side të shohim se çka do të sjell Devil Walk me djemt e bënes. Timeout nga ekipa kundërshtare, që tashmë përfundon edhe ky timeout. Një play shumë i bukur nga Rruga, definitivisht. Njoni prej lojtarëve më të rrezikshëm në botë me Desert Eagle Rruga man. Lojë agresive nga Jax, vjen edhe ndihma e flatrës, shumë afër midit. Në anën tjetër kemi Rruga dhe Synops, që po tentojnë të bllokojnë kundërshtarët në pozitën e rampës, tashmë ndëshkohet Synopsin, dëgjohet nga lojtari SNX. Në mënyrë të shpejt vrapoj në drejtim të rampës dhe ndëshkoj Synopsin. Vazhdojmë raundin me një lojtar më pak, Rruga me ndryshim të pozitës nga gap, tashmë në ramp Rrugoni. Lojë shumë e qetë. Lojë shumë e qenë nga ekipa polake, janë vetëm në hold. Shojmë SNX në anën e djathtë të rampës, e që Rruga nuk e ka ndërmend të ndalet Rrugoni këtu. Kërkon edhe killin tjetër, nuk e arrin këtë Rruga, Milky në trade për të. 4-3 situata dhe vazhdojnë ekipa kundërshtare me një lojtar më shumë në këtë round, apo jo është flatro me levatim të kokës ndaj larkerit në bimen e GX këtu shumë afër vegit që ndëshkohet edhe Genci. Përsëri me një lojtar më shumë. Ekipa kundërshtare Sener në pozitën e konektorit. Ndëshkohet Qazajon i vetëm flatro, 1-3 vazhdon flatro. Nuk ka mundësi më tepër në këtë aksion flatro jon dhe vjen pika e 9. Ekipa pas dostat mahallës. Shojmë edhe një ndryshim tashmë është Rrugoni, ai cili do të posedoj një AVP në këtë aksion që tashmë vetë se po vazhdojmë në këtë round. E 4-shja tjetër half buy në vetëm pistoleta apo play të 5-7. Dhe shojmë Synopsi i vetëm në gap. Kemi 3 lojtar tashmë në ramp nga polakët. Janë në kontakt. Shumë afër të Rrugoni. Eliminon SNX-in. Rruga në double kill. Lojë shpejt e Rrugonit. Pasti eliminot edhe vegje pra. Prej pozitës së headshotit Rrugon. Do e shohim se çka do ndodh me Senerin, i cili ka ngecur to në pozitën e stersit dhe Olymp dhe Kesi po afëron ndaj Seneri dhe double kill prej Qazës. Shumë bukur Seneri, vazhdo dhe realizon edhe killin e 3 Qazajon. Sener 1 me vetëm një 5-7. Si me pastaj farë Gulinovi me vete këtu, Qazajon rumëllok ekipës, pika 5, raundi fundit që kusë të ndëruar në City Side për Bad News Eagles. E shojmë se a do t'jetë pika e 6 për ekipën tonë apo jo. Full buy të dyja ekipet. Një AVP përsëri për Milken, flatro me një solo push pranë midit, është Olymp në hold. Aksione që po ndodh, vazhdon t'jetë në pozitën e rampës. Rruga aty shumë afër me një solo push, por ndalet ishte në full blind Rrugoni, e që tashmë kjo i kushton bënes. Me një aksion apo kundërpërgjigje të lojtarit SNX, sikurse edhe më herët. Një vetëm flatro, vazhdon nga pozita e gepit, vjen edhe ndihma e Gencit në Under Heaven. Lëshon dal nga dal kundërshtarët, por nuk ka ndonjë lojë të shpejt ende nga ana e tyre. Vinë edhe utilityt. Vegi sakt në flatron. Genci vetëm, ka një eliminim Jax. Genci në
Plan të bombës, 3 lojtarë në pozitën e gepit tashmë që po tërhiqen dal nga dal. 2 prej tyre vetë se kanë arritë që gjejnë pozitat tek rampa me Olim me EVP. Shojmë një smoke në drejtim të sajtit nga Seneri, pra është një retake smoke shikos të ndëruar. është dënë prej konektorit këtu qaza. Seneri në kesin, kërkon edhe killin tjetër Seneri. është një fake diffuse nga Sener. Do tjetë qaza i gatshëm të ketë një clutch. Ndalet nga Olimp. Përfundon pra pjesa e parë. 10-5 nga Orks. Në sinopsin në Mac 10, 2 lojtarë të tjera, apo 3 më falni janë këtu tek pozita e gepit, vjen edhe ky boost. Rikoni vëmendshëm për pozitën e kundërshtarit Olim, dyshja flatroj sinops tashmë në stilin Benaf. Aja sajt, masakër e gjallë këto, Sener i fundit për këtë kill, pika e 7,
nga shqiponja tona Bad News Eagles. See what they've got, because BNE once again getting off to that quick start. Yeah. Let's see. M4s across the board. Milky in towards Këto raunde BNE. apo këto pëlleja Double Mac 10. të shpejt I kemi pa dhe më herët sidomos me këtë play në drejtim të rampës me sinopsin që vazhdon të jetë në entry në T-side. E tashmë Milky me kundër përgjigje, pra ka rrit që të bëj bajnje AVP kundërshtari Milky. Blokohet pozita e tij në drejtim të asajtit. Tashmë ndërshkohet edhe sinopsi nga lojtari Vege, Cassie dhe Olymp me nga një eliminim në drejtim të B-mainit në mënyrë shumë të shpejt. Përfundon edhe ky round për Bad News Eagles dhe pika e 11. ORKS pesja polake. Ishte diçka shumë e shpejt. Nga BNE tentuan me një loj rush nga të gjitha anët e mapës, por e pam se si pas eliminimit të Rigonit ishte edhe lojtari tjetër Vegi që ndërshkoi sinopsin në pozitën e top site-it. Ashtu vjen edhe lojtari SNX shumë afër në Sembex, main AWP-ja kundërshtarëve në mes të mesit. E shumë bukur sinqja jon me këtë lehtësim të lojës sikur një libër. Ndaj kundërshtarit SNX, e pam se si realizohet kill por te smokut sinopsi. Të fokusuar më shumë për në offside tashmë janë Bad News Eagles. E shojmë edhe Rigon shumë më afër këtu tek pozita e gapit dhe ka rrit që bëj spot edhe pozitën e Milkit aty. Rigon një super i merë. Është vetëm një eliminim ndaj ekipës kundërshtare, po menoj prej Olymp në Senerin. E që nuk ndalet Olymp I vëmendshëm edhe për flatrën. Ishte një bejt nga flatrë, por që nuk ja doli deri në fund flatrë jon. Milky tashmë në pozitën e headshotit me AVP është I blokuar paksa nga ai smoke I lëshuar prej ekipës son. Tërheqje prapa e tij. Ka një kill është Cassie me molly play. GX I vëmendshëm për Olymp. 2-2 kjo situatë. Në low HP vazhdon të jetë main AWP-ja e kundërshtarëve. Cassie loj agresive nga ana e tij. Përgatitur me një flash Milky, nuk lëshohet ende ky flash. Sandbags, pozita e sinopsit, ana e djathtë e rampës GX. E shojmë GX e sinopsi shumë bukur me këtë play, por që Milky do të tentoj të largohet deri në fund, nuk I lejohet kjo nga sinopsi GX, pika e 8. Një tjetër round I fituar këtu në T-side nga ekipa jon. E shojmë nuk mungon pra ajo loja agresive e BNE-s. Milky, but he's been going for all of these kind of gambly buys. Yeah, he's going to do exactly that, right? So we're going to see nuk mungon kjo loja agresive. Si që jemi mësuar pa edhe më herët në mapën Vertigo. Sidomos këtu tek pozita e os apo në ramp. Vazhdon SNX. Lojtari I offside-it. Vjen edhe ndihma e sniperistit kundërshtar pra me një smoke dhe 2 flesha që mban me vete. Retake utilities në drejtim të rampës. Ka një molly dhe një smoke SNX. Përfitohet paksa edhe koha këtu për pesshëm polake. Do I shojmë Rigoni atë të jetë në gjendje të hapë lojën, dëgjohet nga ai molly damage. Lojtari gepet e tashmë Sinop që vazhdon të kërkojë eliminimin e SNX. Milky vetëm në sandbags për shafon në nedat, fluturon Milky. Fluturon Milky në stilin Superman. Rigon në vegën vazhdo kjo lojë e shpejt e Rigonit. Rigon! Salat! Mikse nga Rigoni, triple kill I shpejt. Cassie, propa me një flank. Ka vetëm një eliminim këtu kundërshtari jon Cassie e tani ma dhe flatra në momentin e dur dhe pika 9 shikus të ndëruar. Pika 9 për Bad News Eagles, jemi shumë afër që tri kthehet ky rezultat apo edhe të barazohet deri në fund. 11-9. Stili po fryn
Flat! Fillojnë paksa të dridhen këtu ekipa kundërshtare, por që shumë herët me fol. E shojmë se çka do ndodh deri në fund, e se tashmë me një plus të madh po vjen Bad News Eagles, e do t'jenë më të lirë edhe në këtë round. Flatro në trade për Kincin. Vazhdon Flatro në tentim që të ketë kontrollën e midit. Shumë bukur Flatro. E menaxhuar në mënyrën më të mirë. Ky play Flatros tonën tjetër kundër përgjigjja Sener e Sinops që po futën dal nga dal në kontakt pranë B-side-it është Kesi vetëm me një 5-7. Eliminohet Sinopsi dhe Seneri po ashtu e rrezik i madh. Apo jo triple kill nga Flatro, ka kontrollën e midit, eliminohet Vegi. Kesi në pozitën e vutit këtu, por Rruga tregohet më i shpejt në këtë duel. 2-1 kjo situatë. SNX është lojtari që ka mbet ende gjallë nga ekipa kundërshtare dhe ka me vete vetëm një USP, asgjë më shumë. Shojmë SNX. Vëzhdon me një lojtë të qetë dhe realizon raket me vete edhe një AK këtu SNX. Do të kemi një save pra nga kundërshtari shikues të nderuar, sekondat po ecin. Flatro me triple kill dhe mos harrojmë ky duel mes Rigonit dhe kundërshtarit ton Kesi që e shpotoi edhe ekipën. Ishte shumë afër që të realizonte po ashtu edhe Kesi në këtë aksion një triple kill. Dalet nga Rigoni dhe vjen pika e 10 për Bad News Eagles. And they're actually in a very strong position overall in sense of all momentum in their favor. Economy starting to flourish as well, and Orks all over the place. They're in this kind of disarray. Ishin pra të fokusuar më shumë në mid. Me Flatron dhe Gincin. I'm actually quite worried for Orks for how dominant they were in that first half. Një call shumë i mirë nga Sinopsi. They're the ones who look kind of all over the place. Yeah, this is scary territory for sure. CT side just unable to get off the ground really. Vetëm një pik janë larg ekipa kundërshtare dhe vinë me një lojë agresive këtu pranë rampës. Anë e djathtë, dy lojtar kundërshtarë, SNX. Vetëm e lëshon atë prej kërkahiqit dhe gjen eliminimin ndaj Rigonit. E Flatro tashmë në eliminim tek kundërshtari jon Kesi. Hapët pak a shumë bësaj nga Juan Flatro është Milky tek pozita i boksit me një hold. Me avopon e ti kundërshtari jon Milky, full blind, 30 kamera këtu live. Olim prapa aty, eliminon Flatron, Seneri shumë afër në i box. Vazhdon qaza, eliminon kundërshtarin Olimp, ende gjallë Sener. SNX në ndjekje për të, e shojmë, ende vazhdon këtu Sener, Sinops në tjetër. I vetëm Milky, nuk ka asgjë më shumë, vetëm një save, shikues të nderuar. Baba qazim në stilin Kingur. Hop, me 3 poteza direkt një box, double kill i ti. Sinopsi në anën tjetër për ndim të shpejt. E tashmë Milky shumë afër Sinqes. Sinops i sakt edhe në këtë eliminim. Barazon gjithçka, 11-11. Dhe besoj që do të vazhdoj me një half buy nga ekipa kundërshtare sepse nuk ka ekonomi shumë të mirë. Është vetëm SNX. Ai cili mund të ketë të paktën ndoshta një M4 apo vazhdon me një buy të AVP-s këtu SNX për bashkëtarën e tij Milky dhe po vjen tactical timeouti i dytë pra nga ekipa kundërshtare. Po e shojmë pro pikën e dobët edhe nga pesja polake. Një loj agresive që mundëson dhe ja letëson po ashtu lojen bënes të hap edhe pikat e sajtave në A, B, por po ashtu edhe në mid deri më tash me Flatron dhe Gincin më herët. Besoj që do të vazhdojmë me të njëjtën strategji këtu Bad News Eagles. Lëshon aty GX, Sinops e Rigon. Do t'jenë entry dhe second entry këtu, miss shot nga Milky. Shpoton Rigoni apo Sinopsi, e tashmë që nuk ndalet fulja jon. Stili dispisheren kek për kundërshtarët Rigon sonte.
Në çdo kill vetëm në kokë, po shkepën e çotat nga Rruga man. Vazhdo ngenci prej pozitës së Sembex. Ka full vision në drejtim të Milkića. Eliminot kundërshtari Milki, Rruga man. Ndalet në fund nga Olim, 4-2 kjo situatë, vetëm 2 lojtarë janë gjallë nga kundërshtarët polak, pra shien SNX dhe Olim që po vrapojnë prapa, nuk kam betë asgjë më shumë, vetëm na i forsevi. E që të gatshëm për haunt janë edhe djemton këto. Ku vetë se kanë arrit në pozitën e ty spawn tjetë se nire dhe pashtu sinopsin në afërsi të B-mainit. E shojmë sinqen, dëgjon edhe hapat e Olimp. Ka një reload nga ana e ti. Dhe shojmë Carlo në mënyrën më të mirë, me lojnë e ti magjike këtu. Olimp, au lëtha mujta. A flejta, pushuta. Midh shon nga sinopsi por flatro në trade të shpejt për të dhe tashmë jemi në avantazh. Në një pikë më shumë shikues të ndëruar 12-11, një rikthim i shpejt nga Bad News Eagles. Çfarë loje në Vertigo në T-side, definitivisht një plus i madh edhe për Devil Walk. Sa rroj me cek, herët e kaluara kemi pas paka shumë një lojë më të qetë dhe kemi pas një stil të lojës më shumë në kontakt. E që sot po shohim krejt tjetër çka. Nga pesja jonë më e mira në bot. SNX me një pikë së bashku me Vegin, pra është vetëm një spray thot, shikues të ndëruar me një MP9. Rreziku i madh do të jetë vetëm Vegi i cili po vazhdon nga pozita e gepit të afrohet këtu në drejtim të Rigonit. Por që ky është ai round i cili po duket paksa ndryshe dhe vjen loja e qetë këtu nga Bad News Eagles që tashmë lëshon për në full execute, apo jo janë vetëm flatro dhe sener që ndëshkon nga Kesi dhe Milki. Ka mbetur vetëm sinopsi në këtë pozit që do të tentoj deri në fund të gjetë pak të një eliminim sinqja. A do ta realizoj këtë? Ai gjeli on Rruga me një tentim. Një pozit shumë e rrezikshme. Ajo prej lojtarit Vegi 40 sekonda përfundimit do të jetë pra në B-side. Prej sinopsit dhe gencit këtu, Kesi ende gjallë në low HP, GX i sakt për të, Olimp në B-side apo në default position. Tjetër molotov nga Sinqja. GX portej molotovit me një bunny hop, tenton nga pozita e sajtit genci për që ndalen tashmë ekipa jonë rikthehemi në barazim për sëri. Rezultati 12-12. Yeah, that's the big thing, right? I mean, it's all what we spoke about for B&E actually on their CT side. At one point, you know, they were picking up a round here and there. Staroj me cek që edhe kundërshtari Milki apo me Nova Poja. Wasn't really that Është një lojtar shumë i rrezikshëm dhe shumë i shpejt. Si një sniperist. Milki and hoping for, but not really finding the success that he was finding in the opening half, let's say. Është pra vetëm ai lojtar që mund të sjell edhe probleme këtu ekipës son B&E. Can see it has sapped some of the energy of B&E. Jo e shpejt për në asaj tashmë po e shohim edhe pozitën ku Rruga ka arrit që të futet në close range dhe shumë bukur hap lojë Rrugoni. Eliminot Vegi, vazhdoi me Milkin në pozitën e shotit. Shpoton aty Milkin me një one tap nga Rrugoni. Do tentoj deri në fund të Rrugon. Ka një pikë për sëri është SNX në mid-side. E shojmë Rrugon so bukur e bën këtë lojë Rrugoni. Double kill nga ai. Olimp në trade për të. Tashmë me 3 lojtarë në afërsi të offside-it janë ekipa kundërshtare. SNX në gap, Olimp në një pikë prej pozitës së shotit. 3-3 kjo situatë. Rrisje prapa e Olimp është Kesi tek pozita Heaven. SNX që po shëndetet nga flatro. Senerin Olimp i vetëm Kesi. Vazhdo kjo aksion i shpejt i Bad News Eagles dhe ende vazhdojmë t'jem në e përsi këtu. Shikues të nderuar.
monstrous for them. Inferno is such Një monster I vërtet Rruga sot për kundërshtarët. and you can see for Orks Loj shumë e shpejt pas how kind of important ati smoki or how kind of necessary I guess it is for Orks që blokoj edhe pamin e kundërshtarit Milky e pastaj edhe Gjek që tentoj me një shoot prona drejtim me AVP. Dhe kjo ja mundsoi Rrugonit që ta afrohet në mënyrë të shpejtë sepse pam që asnjëri nga kundërshtarët nuk arriti të bëj pikë nga pozita e gepit po ashtu. Dhe erdhe me një koll të shpejtë edhe Rrugon për bashkëtarët e tij nga I pozicion eliminoi lojtarin Vegi. Ai play bukur, ai movement I shpejt për në sandbags. Ja realizoi edhe killin e dytë prandaj main over pos Milky e pastaj vazhduan një masakër e gjallë me Flatron, Sinopsin dhe Senerin. Full buy. Pesja kundërshtare, pranë midit këtu Flatro dhe Sinopsi. Mid shot nga Milky, çfarë po ndodh me kundërshtarin? Dridhë dora. I vetëm në B-main është lojtari Kesi. Do të kemi një boost nga dyshja Vegi dhe Olymp. Apo jo ndëgjohet Vegi këtu. Duhet të tërhiqem prapa lojtarët kundërshtar nga ai pozicion. Flatro këtu për pak me qit Naj Farguni për venit rëshket paksa Flatro në pozitën e Leather Room. Por jo ndonjë damage I madh tek Flatro. Në kontakt jemi përsëri sigurisht edhe më herët. Pra në drejtim për në offside Bad News Eagles. Në përitje për ta janë vetëm Vegi dhe Olym. Tashmë vjen edhe ndihma e SNX. 3 lojtar kundërshtar në pozitën e offside-it. Sinopsi sakt. 40 sekonda. Vazhdon Bad News Eagles. Double ping nga pozita e gepit. Sener. Rruga në anën tjetër. Gjithçka në anën tonë. Kesi me vetëm një eliminim. Flatron në trade. Milky në Flatron. 30 ora definitivisht këtu për kundërshtarët. Çfarë play nga Sinopsi fillimisht ishte prej pozitës së kepit. Ato kombinime të shpejta, Sener dhe Rrugon po ashtu. Flatro në topside dhe Milky ende gjallë po. Shkojna me stilin, telefono mikon, telefono kondush, po s'ka kur gjo këtu, veç një save për këtë AVP të lëth të kundërshtarit tonë dhe pika e 14 në mënyrë shumë të shpejt për Bad News Eagles. Rrugon tashmë dhe shumë afër Milkyt. Pedin ka po të vijnë plumat, çka o ka bëhet. Dy raundi jemi larg shikues të nderuar për fitoren e MPS Sport pra në Vertigo. Tashmë vim edhe me një ekonomi të dobët nga pesja polake. Ka vetëm një full buy kundërshtari Olymp I cili tashmë po udhëheq edhe tabelen me 21 killa dhe vetëm 20 vdekje. Pra ishte ai lojtar në çdo pozitë të mapës që ndodhej. Dhe vazhdimisht nuk ndali duke gjetë në çdo round të paktën një kill. E tashmë lojë shpejt nga Flatro dhe Sinops. Eliminohet Flatro, ka një trade Milky. E shojmë, vazhdon të bëj pikë kundërshtarit. Sinopsi me një sporej aty shumë bukur në fund e gjen këtë kill. Rrugon anën tjetër. Ka dhe infon për kundërshtarin tjetër prapa që po vazhdon të jetë. Vegi dhe SNX ledhatot koka këtu live. Ka mbetur I vetëm Vegi o një dashur. Ka një 5-7 në duart e ti. Janë treshja Jax, Rrugon dhe Sinops ende gjallë. Dhe shojmë Vegi që po drejtohet për në offside dhe do të tentoj për ndonjë exit kill. Kuptohet kjo. Ketë në roundin tjetër ndonjë arm apo weapon prej djemve. Yeah, I mean at the very least the big thing for B&E is make sure that rifle Ecën edhe sekondat e bombës. Dhe nuk ka asgjë më shumë se vetëm një fitore raundit tjetër shikues të nderuar. Pika 15. Pika e barazimit. Shpresojmë që të përmbyllet me këtë raunda vazhdim ky map.
Sepse gjithmonë janë ato ekipet polake që janë shumë të rrezikshme në mapën vertigo. Into the strengths of Bad News Eagles, that T-side is where they do their best work and showing exactly that now. Një rikthim definitivisht I pabesueshëm. What a kind of different side. They're a shadow of their former selves. Nga Zeni on dhe djemt që po tregojnë një lojë tepër të bukur. It looks so good playing those individual moments, but Ka një flash pick aty për SNX, tenton kundërshtari. Pozita e Vincit është gjek shumë afër tashmë në close range këtu mes tij dhe Vegit. Eliminot Vegit sinopsi saktë. Kundërshtarin SNX, ende gjallë Milky. Shkojna me stilin, po I puth nedat. Por që Kesi po sjell të lashe tashmë. Me një push të shpejt nga prapa, së bashku me bashkëtarën e tij Olympia që tashmë po lëshojnë atë pozicion, por I kthehen nga pozita e ledërumit për në mid. E Gjex ka bombën që është bërë drop tek pozita e rampës, shkon me një change weapon Gjex. Shojmë Gencin, a do t'ja del deri në fund që të realizoj një clutch Gjex. Ende mendon se ka njërin prej kundërshtarëve në ato pozita për po e shohim në X-ray, Kesi dhe Olymp. Po lëshon prej A-side në drejtim të rampës e që tashmë hapët Rruga për Gencin të vazhdoj me një vrapim të shpejt. Por në B-side rikthehen prapa prej midit. E shohim Kesi që nuk ndalet dhe ka rrit pozitën e heaven. Shumë më afër Gjex. Thën me një smoke Genci, por që nuk ja del dot dhe pika e 13 tashmë nga Orks, pesja polake. Unlucky për Gencin. Një push I shpejt, por që na sjelli të lashe, e pam se si realizoj deri në fund Kesi pra një triple kill. Problemi kryesor ishte main AWP-ja Milky që nuk arrinim me gjet atë eliminim në mënyrë më të shpejt. E që përfitoj edhe kohën e tij, duke I bërë dodge edhe fleshat dhe plumat e djemve Milky, ku I dha mundësi bashkëtarit Kesi që të realizoj atë triple kill nga prapa. Vazhdojmë me raundin tjetër. Kemi Senerin dhe Gencin në contact play këtu pra mbi mainit. Kombinime të nejdave nga Sener është një molotov I edhe në wood position dhe një nade tek Nexa. Shohim, a do të kemi një boost po? Vjen ky boost nga Seneri për Gencin. Flatro domenamit. Në gips sonte vllau jon. Rikthehet Flatro prej T-spawn apo pozitës së midit më falni tashmë në B-main. Kemi 3 lojtar. Të bën hes. Kanë me vete edhe C4 Rrugan shumë bukur, hapë lojen në drejtim të A-side-it të Rrugan, I vetëm është Kesi. Në half HP kundërshtari nuk ndalet dysha sinopse Rrugan, vazhdojnë kërkojnë edhe një kill tjetër në anën e bës, loje qet. Sener e Gjex, eliminohet Genci nga Kesi, vazhdojnë Milky në anën tjetër, 20 sekonda, nuk ka dhe shumë kohë Bad News Eagles, do të kemi një save. Do të kemi një save. Çfarë timing, çfarë fati këtu për Gencin nga kundërshtari Kesi. Pra patëm 40 sekonda në pritje Senerin dhe Gjex nuk arritëm me kuptu dhe pozitin e kundërshtarit dhe në fund ma të full swing realizoj një eliminim dhe Gencit. Pika 14, ngushtohet rezultati, raundi I fundit këtu para overtime-it. A do të kemi barazime apo do të jetë GG me vetëm një pik më shumë nga Bad News Eagles ma pa vertigo. Yeah, this is tough. It's looking like actually overtime might be required here. These two sides in the late stages of this map are inseparable. It looked like Orks were down and out for the count, but they found a second win out of nowhere.
Tre lojtar në offside. Në fillim të raundit, ashtu kemi edhe AVP-n. E shohim Milky tashmë nga pozita e sandbags. Scout on the T side of all things, you know. Maybe it would have been nice to see him on a Galil or something. Vetëm sinopsi që posedon një tigëll. Out into that pesky corner. Rruga aty në tentim për hapje të lojës, shpoton kundërshtari Vegin në vetëm 8 HP, çfarë fati për Rigonin. Mbet ekipa jo në afërsi të rampës, vjen edhe një boost për Senerin, tenton. Gjej atë eliminim Çaza me një boost të shpejtë sinopsit. Tashmë është një play shpejt edhe i Flatros, që afrohet tek pozita e rampës. Shohim Flatron. Gjohet me një jump Flatro, vjen edhe ky boost nga SNX dhe Vegi. Probleme të mëdha për Bad News Eagles. Milky me këtë pikë të pozitës e kepit. Flatro në Olymp. Ka vetëm një kill Flatro në double kill. Vazhdon Flatro, kërkon edhe killin tjetër. Probleme për Flatron. Nice try. Rikthehet. Pesja polake pra me një barazim nga 15-12 në 15-15. Do të kemi overtime shikus të ndëruar. Apo sfare pauz, apo diçka të ngjashme, ndonjë time out, gjithçka është live. Orks are playing some really good Counter-Strike. Yeah, and coming to life at the tail end as well, you know what I mean? I think it's really commendable. Ashtë më kuptohet në overtime. Duhet kemi loj më strategjike dhe më qeta. Sa më herët më ato reagime shumë të shpejta dhe me rush play nga Bad News Eagles. Shojmë tresha Sener, Rigon e Flatro, që kanë realizuar pak të një boost për Flatro nga pozita e Woodit. Kemi double boost, ana e majt Rigon, ana e djath Flatro. Ka një info Rigoni për kundërshtarin Olymp, është Kesi në quad position. Çfarë timing për Rigonin. Vazhdojnë edhe molotovat në B-side këtu, Sener që kupton atë jump të Kesit, shpoton kundërshtari, ende gjallë. Flatro shumë bukur në eliminim për Olymp. Vazhdon, ky pik i shpejt i Kesit, por i vëmendshëm Seneri. 4-3 kjo situata, apo jo? 4-2 tashmë Sinops në killin tjetër në SNX. Milky pik i shpejt, po ka e nis, o plum, a ka po shkona. 3-1 në favor për Bonin, Vegin e eliminim të Senerit. E shohim një pik të shpejt edhe të Gensit nga single boxi i bës. I vëmendshëm këtu Jax dhe fitot raundi i parë pra në overtime shikus të ndëruar. 16-15. Çfarë play aty nga Flatro dhe po ashtu Seneri me atë reagim të shpejt. Apo të themi atë flick në pozitën e quadit Sener 1. Ende gjallë Bad News Eagles. Vazhdojmë janë me raundin e dytë në overtime. Thejnë këto dhe gjamat për throw të smokave, por në B-side e tashmë Rigon me lojtë të shpejt. Bad News Eagles nuk ndalit, Rigon kërkon edhe killin tjetër. E Kesi ka një ribik nga në e ti, barazon që s'ka 4-4 ndalit Rigoni. GX! Një super wallbang! Ndëshkot Seneri, 3-3 kjo situatë, vazhdo loja shpejt e Bad News Eagles. Kemi edhe një rikthim të shpejt, pra për ndim të bashkëtarit e tyre Vegi nga SNX. Lëshon këta smoka dhe molotova që të përfitot edhe koha. Flatro aty, i vëmendshëm, apo të pak sa loja. Në një lojtar më shumë janë Bad News Eagles, është dyshja Flatro Sinops shumë ma për smokit. Vazhdojnë me një super pik. Double pik nga Sinops e Flatro. Ishte edhe flash i Gensit. Në momentin e duar, vazhdon kjo aksion i shpejt, Milky në double kill. E Sinops që menaxhon në mënyrë më të mirë këtë situatë, 17-15. Ja, do të kemi ende një round të fituar nga Bad News Eagles, që pastaj në City Side më fali, na duhet vetëm një pik, e që të përshëndetet besja polake këtu në këtë best of trash apo dhe rrugtimin ton që një kohë të gjatë po luftojmë për ESL Pro League pra Bad News Eagles.
Tjetër call, tjetër strategji. 3 lojtarë në mënyrë të shpejtë me Rrugonin këtu në offside. Vazhdon Rruga në entry përsëri. Gap position nga Vegi, rrezik i madh për Gincin. Do e shohim GX. Ka një gap aty. Në anën tjetër është ndëshkuar edhe Rrugon. Nuk arrit që të ketë vision Ginci për kundërshtarin Vegi. E shohim këtë aksion. Çfarë fati këto për GX. Olymp në eliminim tjetër për Sinopsin tashmë. Ka mbetur vetëm Flatro dhe Sener në pozitën e rampës. Vazhdon Flatro. Tenton këtë kill ndaj kundërshtarit Milky. Kemi në low HP dyshën Sener dhe Flatro, pra po e shohim 30 HP për Senerin dhe 18 për Flatron që ndalën nga Kesi. 17-16. A do t'jemi në gjendje që ta menaxhojmë këtë lojë në City side. Right, you look at this and both sides definitely favor the T-side on Vertigo. Sa i përket T-sidit e treguam më të mirë në shikues të nderuar. Definitivisht e treguam lojën më të mirë këtu në Vertigo. Mos të harrojmë që është mapa e parë ma pik, pra pikërisht nga ekipa kundërshtare. Kurse në mapën e dytë do t'jemi në Inferno. Ky pik nga Bad News Eagles. Loja shit, loja default që po vazhdon nga pesha Orks. Me 3 lojtarë në main Olymp si gjithmonë në pozitën e midit dhe Kesi, lojtari i B mainit. Ka një kontakt apo duel mes tij dhe Senerit. Shohim Jax në momentin e duhur vazhdon të bëj pikë këtu. Bllokohet me një smoke Ginci. Në anën tjetër është edhe Kesi që ka arrit futet deri në voot position. A do t'jeti vëmendshëm qaza ta gjej atë kill apo jo. Rikthehen tashmë për në B-split këtu ekipa kundërshtare. Futemi edhe në 50 sekundën e raundit. Flatro nuk ka fare info për Kesin. Eliminot Flatro, po ashtu edhe Seneri nga Kesi. Just an option on the last line of defense, good for one, but that is it. Casey me triple kill të shpejt, quad kill nga ky Mr. Trollani i Vertigos, pra sot Ace për mbyllet raundi. 17-17. That is a mammoth showing. You know, the opening couple of kills, that alone is won the round. Lufta në 2 raunde rradhasi që të fitohen për mbyllët me GG mapa Vertigo. E pom se si vetëm një lëvizje e shpejtë e kundërshtarit. E gjeti një pozicion dhe ai pozicion ja realizoi një ace kundërshtarit ton Casey. Opening the opportunity of, well, potentially double OT here. Side continues to be a little bit of a weakness of. Jo janë gjashtë me sigurt se më herët. Default play pra nga Orks. Milky në right side të rampës. Pra pati po qëndron edhe SNX. E shohim, tenton ekipa jonë me lojë agresive që të paktën të kemi një eliminim në fillim të raundit apo të këtij aksioni që tashmë po zhvillohet dhe e realizon në mënyrë më të mirë këtu Rrugon. Si gjithmonë lojtari më agresiv në planet Rrugon man. Ar play bukur nga Rrugoni. 5-4 do t'jetë ky round. Kesi tashmë me një tentim në drejtim të Flatrës, por tërheqje prapa e tij. Ka një damage të madh prej atij nedi apo throwit të granatës. Kundër përgjigjja që po vjen direkt për në offside në kontakt. Olymp dhe Vegi, shumë bukur Rrugon, paktën ka edhe një kill tjetër, por që si Nopsi ishte në një pozitë shumë të mirë. Atëkeqësisht ndalet në low HP, patëm edhe një wall bang në të njëjtën kohë ndaj Sinopsit. Do t'jetë shumë e rrezikshme kjo situatë për ndonjë retake të realizuar tashmë nga Bad News Eagles. E shohim, Flatro, Sener dhe GX, Olymp në pozitën e rampës. Milky në gap, vazhdon një eliminim Milky, shumë bukur Flatro në trade. Casey që do t'jetë në të njëjtën pozitë aty Flatro! Flatro! Letëson pak sa punë për Gincin, por që definitivisht fati në anën e kundërshtarit ton, Mr. Mushirufi i mapës Vertigo.
lojtari nga Polonia, Casey. Last time out being used here by the T side of things. I mean, they understand the position that they were in, the gift that Nuk po vazhdoj ma shumë. Të rikthehemi me fokus 100% të bënes. Sepse ishte gjithçka në duart tona. Dhe shumë ofër. Apo pran fitores, ma pas vertigo ishte Bad News Eagles. E që tashmë probleme këtu, sepse sigurohet edhe pika e barazimit nga pesja polake. Edhe po të fitot kjo ram nga bëneja, do të kemi ekstra overtime të dytë. Especially considering në këtë best of trash. At one point, we were talking about this, and we were kind of having those conversations that, B&E at a 15 mark, not closing it out, it can be damning. It now feels really, really important. Një loj shumë e shpejt nga Casey. Ka prapa ti tashmë dhe dy bashkëlojtar. Vetëm një lojtar për fake në A-ramp nga ekipa kundërshtare. Se tjetëri po e vazhdojnë lojën pranë midit, pra si gjithmonë është Olymp. Në ndryshim që po e shojmë në këtë aksion, pra jo me 3 lojtar në A-ramp, por me 3 lojtar në B-main janë kundërshtarët. Rigon që ka rrit futet në deep ramp. Me këtë solo play Rigoni. Kemi edhe një rrezik të madh për flatrën, sepse nuk ja ka fare idin por pozitën e main over post Milky, i cili po shëndron understairs. E tashmë e ka kuptuar edhe pozitën e Senerit këtu Milky. Eliminot Chaza. Gjithçka barabart 4-4. Rikthim prapa për kundërshtarët apo jo. Do e shohim, është bërë drop C4 përsëri tek Milky. Goes a little bit quiet too, right, for Orks. Trays generally, you'd say, benefit the kind of the T side, but he's taken a lot of damage. Milky down to 46, but he's still so confident despite whatever happens to him. Still look like they want to go towards A. Flash being prepped there by SNX. Në një jump spot. Është Rigon. Yeah, less than 30 seconds though. Vazhdon ende pa ndalë Rigoni këtu që ketë paktën një info. Flash pick nga ana kundërshtarëve dhe futen përtej smokut. Çfarë timing për Rigonin. Edhe për Gencin po ashtu nga kundërshtari Olymp, eliminot Genci, hapët loja për në B-side. E vështirë tashmë për Bad News Eagles, si vetëm flatro, por që bomba montohet në anën e bës dhe nuk ja ka fare idein as flatro. Double kill nga Juanita jon, vetëm në të HP vazhdon të jetë flatro. Do të vazhdoj Rrugën deri në fund. Pozita e e-boxing nga SNX, kurse NX's tek kundërshtarin Milky, i cili vazhdon të bëj hold pozitën e Evan. Përfundon gjithçka në mapën e parë 19-17 shikues të nderuar. Në një pik më tepër e përmbyllin mapën e parë Vertigo. Do të shihemi shumë shpejt pas një pauze të shkurtë në mapën e dytë, map pick nga Bad News Eagles, pra mapa Inferno. Para se të shkojmë në një pauzë të shkurt, mos harroni, kemi një giveaway pra në Hellcase Bayonet offer $1000 skin. Për gjithë juve maraklive, vetëm e përdorni kodin e gjocit. Është available gati rreth një muj rrafsh, 26 dit, do ta kemi në giveaway në list këtë Bayonet. Po ashtu për gjithë juve që e përdorni kodin në Rastix Gjoci, keni më fut në giveaway prej $1000 dhe po ashtu të një AVP $300. Falenderimi veçantë shkon edhe për Matek, vish këso vendi ideal për blerjen e gjitha pajisjeve rreth gamingut, produkte 100% origjinale. Përveç blerjes së produkteve në dyqanet e Matek, ju mundeni edhe në mënyrë online duke selektu në website-in e tyre njërin prej produkteve që ju dëshironi me ble tek butoni Add to Cart. Vazhdoni te çanta e vogël e sajtit të Matekit, e selektoni produktin dhe pastaj do t'ju hapet kuponi apo kodi i kuponit ku e keni emrin e gjocit dhe mund të keni zbritje në çdo produkt, pra me përqindje të ndryshme. Një tjetër risi dhe falenderim për sponsorship SolarX, e kemi pa edhe më herët, pra coinin që do të lançohet në treg
Dhe po ashtu diçka e veçantë rreth Solarixit që na ka tregu puna e mining ku do të bëhet për këtë coin, më falni me këtë pajisje që tashmë këta e kanë lancu, që po shihet edhe në
After losing out on the first map narrowly, they were in the lead. They had the map. 1-0 për kundërshtarët Orks, pra pesja polake. Në mapën Vertigo e pam atë humbjen e Bad News Eagles. Do të vazhdojmë me mapën e dytë, map pik nga ekipa jon Inferno. Shpresojmë për një rikthim shikues të nderuar, sepse kjo garë që jemi sonte në këtë rrugtim na duhet më shumë se gjithçka që të përmbyllet. Edhe loja CSGO me atë kualifikim deri në fund për ESL Pro League. Aksion për Pop Apps. Pra vetëm me një flash. Se njëri është taj që do të hedhë dhe Molotovin. Rruga eliminon nga Vegi. Nuk kemi info për Graveyard, por GX i vëmendshëm për këtë trade. Eliminon lojtarin e dytë Milky. E tashmë Olymp në first box. Far dueli kë. I vetëm Flatron, 1-2 situata për Flatron. Është i rrethekuar në të dyja anët, në short dhe në long Flatron. Shumë bukur e menaxhon kët. Kill Flatron ndaj Caseit. 40 sekonda të mbetura për Flatron, vrapim i shpejt për në second mid, nuk rikthehet deri në fund për në B-side. Flatron është SNX tek pozita e longut. E shohim SNX ende në hall për Flatron. E shohim. E vështirë kjo do të jetë për Flatron. Apo jo. SNX që rikthehet për në long. E ka kuptuar tashmë dhe lojën e Flatrës kundërshtari SNX. 1-1 dhe nuk ka fare info Flatro. Deri në këtë moment, pasi bëhet tag nga SNX. Flatro apo SNX në ndjekje për të vazhdojnë tjetë kundërshtari. Moca Mini apo Tomi Gjeri këtu live mes Flatros dhe SNX. Në i farë lojem sheftas me top. Apo jo, shpëtëm Flatro për sëri. Kua topi. Shutot pro topi shikus të ndëruar SNX. Duke vrapuar në thot aty. Fitot raundi i par nga Juanita jon. Mastermind Flatro. 1-0 Bad News Eagles. Do të jemi live me njerë me roundin e dytë në full buy pra ekipa jon. E shojmë besoj do të jetë në full eco. Pesja polake. E pa më dhe mejret. Pas humbjes roundit të parë në Vertigo vazhdojnë në të njëjtën mënyrë tashmë. Edhe në Inferno e njëjta gjë. Nga ORKS. On a map which is statistically quite tough for them, it's good to get a little bit of confidence as early out the gates as they can here. 4 lojtar stak pran midit kurse vetëm një në long. I përgatitur për throw të flashit. E shohim vazhdon tashmë, bëhet throw ai flash. Vjen edhe ndihma për Gencin nga Flatro prej pozitës së midit Rruga. Dhe Flatro këto me triple kill të shpejt. Përsëri është SNX i vetëm, Seneri i vëmendshëm për ta eliminuar kundërshtari. 2-0 pra Bad News Eagles. Fillojmë Inferno në mënyrë më të mirë. Sa më herët në Vertigo, jemi në raundin e tretë. Është edhe momenti tregon edhe lojën që po e presim nga ORKS. Really set the tone for that first half, particularly when you're on the CT side. It can be very difficult if you don't put up a competition here in this opening rifle round. Lojmë këtë round me 3 lojtar play në second mid, është vetëm Sinopsi që po qëndron në afërsi të midit në support për Gencin që do të tentoj për kontroll të bananas e në të njëjtën kohë po vazhdon loja agresive nga Olymp, por po ashtu edhe nga Bad News Eagles në pozitën e midit. Kuptohet edhe pozita e Milkit në Rops. Boost në short, por ka edhe një damage të madh në drejtim të Rigonit tashmë prej lojtarit të shortit Casey. I vetëm Olymp e kupton edhe lojën e bënes tashmë Olymp vjen me një call të shpejt për bashkëtarët e tij. Rruga në ndjekje për ta eliminuar Rigoni. Sener i vëmendshëm për trade. E shohim dalet Sener nga SNX. 4-3 kjo situatë. Vazhdon Bad News Eagles me vetëm 3 lojtar. GX që po e kalon smokun. Sinops shumë afër ti. E ky retake do të filloj nga pozita e Cities pra me 4 lojtar. Djegët këto pra panica live. GX i sakt në goditje të Milkit. Gjithçka barabart 3-3. Low HP SNX. Vazhdon loja e bukur e bënes.
Gjithçka në kontrollën e tyre. Një flashbang për pozitën e pullit ndaj Gencit dhe Snopsit. E flatron nga banana. Në një headshot të shpejt dhe Gjex me këtë pik të sakt. Eliminon njëri nga kundërshtarët. Flatron në ndim për të 3-0 Bad News Eagles. Vazhdojmë me raundin e 4. Gjithçka në anën tonë, shikues të nderuar. And in probably a very important early round too, right? But granted, 3-0 is exactly how things started over towards Vertigo. So not going to take, too much off the back of this. But they just look generally a little bit more confident right now. They're starting on the preferred side of T side. Mos harrojmë të që kemi qenë njëna prej ekipeve më të mira pra, sa i përket mua pas Inferno pikërisht në T side. E që ajo fuqi e kemi treguar edhe më herët, na duhet pikërisht sonte. Masakër e gjallë këtu live. Nuk kanë të ndalur Bad News Eagles. Milky në stilin pozesha aty prej pozitës së longot. Vetëm një eliminim nga ana e tij. 4-0. Landing on Inferno, Shqiponjat, Our Eagles, Bad News Eagles. They will be back with another buy, the AWP out for Milky, but everybody else pretty happy. Utility all over the shop. Looking very good in terms of the buy. Raundi 5. AVP buy tashmë nga kundërshtari Milky e në anën tjetër me 5k apo vazhdon ekipa jon me menaxhimin e mirë po ashtu edhe të ekonomisë. Pozitës në T-side tashmë që ndodhet ekipa jon. Shohim, opa. E puth paksa zitin këtu. Casey dridhen Duart nga kundërshtarët triple setup në afërsi të epsit do tjetë rrezik e madh të poligonin. Apo jo! Rikët direkt në kokën e kundërshtarit. Sener prapa ti. 4-3 në low HP vazhdon tjetë Seneri. Është vetëm Vegi që po shëndron në mid-side. Kundërshtari e Sinopsi. Në super flank. Apo duke e bërë call edhe këtë. Round si që ajon që të rikthejet ekipa jon për në B-side. Olymp është i vetëm në hall nga pozita e Cities. Lëshot një smoke. Jo e shohim vjen edhe një entry flash këto për Sinopsin. Shpaton kundërshtari Olymp. E shohim Gjex i vëmendshëm për këtë trade. SNX Deep City position. Tërheqje prapa e tjemve. Vjen ky call në anën tjetër nga flatri Cili. Po e vazhdon lojën e tij të shpejt nga pozita e shortit Vegi. Është ai cili po qëndron tek pozita e Kolzeras. E shohim, a do tjetë i vëmendshëm flatron 25 sekonda. O flatro këtu, kërkon eliminimin e kundërshtarit. Flatro deri në fund ndalet Sener dhe flatro, double kill nga Vegi. Vjen edhe loja nga dalshme tashmë e Gencit. Një safe play nga ana e tij. Një me një kjo situatë, mid-side position Vegi. Gjex shumë afër tij, vazhdon Genci, eliminohet edhe Gjex, triple kill nga Vegi. Incredible 3K, essentially a 1-on-3 to get Orks on the board. Vegi të fortë nana në mbledhje të prindve, pra shkolla e mesme 11-4 Vegi prej mid-side position. Apo Kolzera na sjell të lashe të mëdha këtu në këtë aksion të bukur që po zhvilloi definitivisht nga Bad News Eagles. E pa besueshme kjo. Çfarë triple killi nga Vegi. Shpresojmë që të mbajmë ende dhe të vazhdojmë me pikën e 5 tjetë në anën tonë. Bad News Eagles live në Inferno. Dilitar në banana. Në afërsi të midit vazhdon tjetë Gjex. Second mid supporti i flatros tashmë në pozitën e bojlerit. Ja huq këtu Milky paksa me një scout play apo jo ka një tag. Vërtet deri në fund në drejtim të Rigonit janë 3 lojtar në hall të bës nga ekipa kundërshtare kurse me një reaction po vjen këtu edhe ekipa jon në top mid. Rigon shumë bukur nga pozita e bananas. Rikthehen për në bë tashmë full ekzekutim prej Bad News Eagles. SNX me pozita rrezikshme. Sener shpotën qaza, të resje prapa SNX, janë dysha Milky dhe SNX që po vazhdojnë lojnë deri në fund, kërkojnë për një retake këtu, Milky ja lidh 7 shot live, e pa besueshme, double kill për te smokut Milky. Shohim edhe lojnë e Senerit, por është Vegi pra, Vegi sikur se edhe më herët.
Yeah. I mean, you know, Çfarë play nga main AWP-ja kundërshtar pra Milky, double kill I shpejt, portej smokut, goditje të një pas njëshme. Stili definitivisht unlucky për djemt në këtë aksion. 4-2, pika e dytë radhazi nga ekipa kundërshtare. Tashmë do t'jemi në half bye këtu Bad News Eagles. Olim going down mid, finding the first, the MP9. Wants to really get in your face here. Double away, one flashes, Do e shpejt, reagimi shpejt nga Flatro! Çfarë killing nga Flatro? E tash po sener në stilin 360 sekund. Baba Shazim duke e lozur balerinë në live këtu. E pomse si rikthehet direkt në kokën e kundërshtarit me një Tech 9. Flatro por rëzitet paksa në pozitën e balkonit, vjen edhe Sinopsi aty dhe Milky që nuk ndalet në double kill të shpejt prej pozitës së pitit. Rasjell të lashe të mëdha këtu, kundërshtari jon Milky nga pit position I vetëm Rrugon, 1-3 kjo situat, 50 sekonda të mbetur për Rrugonin. Dhe vazhdoj lojën deri në fund pra që të futet në offside Rrugon e që është I reflekuar në të dyja anët e Rrugon. Përfundon që s'ka në këtë round, pika e tretë ORKS. Me vetëm një aksion pra një klas të kundërshtarit ton Vegi e shohim se çka janë në gjendje të bëjnë këto pra pesja polake dhe ky rikthim I tyre me 3 raunde radhazi. Vazhdojmë me raundin e 8. Kemi ndonjë ekonomi të mirë, shohim nëse dojmë një galil tek Sinopsi dhe në mungesë të AWP së Gencit jemi ekipa. Half-assed a lot of these commitments. Seen a double back as well. Rrugon në stilin helikopter këtu në banana nuk e ka ndërmend të ndalet. Rrugon. Milky I vëmendshëm për Rrugonin. Vazhdon loja agresive Bad News Eagles. Kërkojnë eliminimin e kundërshtarit. Gjax është ai që e realizon këtë trade. Kemi tashmë kontroll të boss-sidit, bllokohet paksa I smog nga Genci. Por që në fund ka arrit të futet në deep position të cities dhe vjen me full info Gjax. Situata nën kontroll, e shohim vetëm në save janë dyshja Vegi dhe Casey në pozitën e pitit. I mean, there's no real point. It's probably the best way to put it. This kind of is just Inferno Simulator in a way. It's extremely save heavy. You know, they're kind of meta that versus pro. Një play I papritur nga Rrugoni, e pam se ende pa u lëshuar edhe retake flashan nga Sinopsi dhe po ashtu edhe utilityt për ekipës kundërshtare Rrugon me plus W playstyle në vut me atë double kill. Tejet të bukur e Rrugon man. 5-3, 2 raunde larg jemi. Shpresojmë që të vazhdojmë me të njëjtën tempo. Edhe pse kemi tashmë edhe AWP në duart e kundërshtarit Milky, do e shohim lojtarin Milky është I fokusuar për në banana. Pra 3 lojtar po e fillojnë raundin. Por në B-side ekipa kundërshtare vetëm Vege që po qëndron në mid kurse prapa ati lojtari I Epsit Casey në këtë round e që e ka vendos të bëj hold në pozitën e shortit under roof. Kuptohet vendodhja e Rrugonit. Rrezikim ato për Rrugon, eliminohet double swing nga SNX dhe Olimp. I vetëm ishte Rrugon. Opsi që tentoj në mënyrën më të mirë me retake flashes. E vështira jo edhe për Sinopsin po ashtu edhe Rrugonin në të njëjtën kohë. Vjen tashmë edhe një rotate shumë I shpejt nga ekipa kundërshtare Sinops që hap lojën me një eliminim për te Artit në City. Çfarë play bukur nga Sinopsi. Të rrisje prapa tashmë Bad News Eagles, por do të ndalen këtu nga kundërshtari jon Milky. E shohim Milky këtu miss shot, jump shot kundër përgjigje Gjax.
SNX i vëmendshëm, eliminot Seneri, low HP Flatro, nuk ja del dot që të kaloj pozitën e bës Flatro me Gincin, ndalet bëneja, pika e 4 tashmë prej ekipës kundërshtare ORKS. Bit of a weird dink there, but indeed, Orks keeping it interesting. Loj shumë e shpejt, reagime shumë të shpejta nga te dyja ekipët, definitivisht e pam edhe momentin kur u rikthyen prej Cities në offside, e pastaj edhe ai rotation i shpejt në të njëjtën kohë kur e kuptuan edhe play e Milkit që vazhdonte duke bërë hold edhe bananan me AVP. For the offensive side, but Orks keeping it interesting and playing really confidently, which is just fantastic to see. Yeah, for sure. Një play për në apps të fokusuar tash me ekipa jon. Janë me dilitar në mid dhe 3 të tjerë në apps, Bad News Eagles. Kemi Rigonin në pozitën e shortit, vjen me këtë smoke në long Rigon. Triple setup, librari Vegi, corner të longot Milky dhe Casey në offside, vazhdo në loja shpejt e Bad News Eagles, eliminot Rigon, Flatro në pit, Seneri me një jump. Casey në momentin e dur aty me këtë full pick, eliminon djem, triple kill i realizuar nga Casey dhe gjithçka barazohet në pass me pass. And this game's absolutely on. This is exactly what happened in Vertigo. Started well for B&E, and then Orks found their form and they started to really roll with the punches. All right, here we go. Duam shumë mirë me një pop flash në pozitën e pitit, e pastaj edhe me atë lojë agresive të Rigonit, por që fatkeqësisht ishte Rigona i cili u eliminua i pari nga kundërshtari Vegi. Dhe tashmë Milky me lojë të jetë agresive, por që në fund vjen edhe tërheqja prapa e tij. Është vetëm Flatro që po vazhdon me lojë më agresive në afërsi të epsit, kurse ekipa jon të fokusuar për retake të bananas. E që kjo tashmë mundohet si nopsi futë Rigonin atë drejtim, erdhe një boost i papritur nga pozita e kerrit në top banana. Opts to drop back once the utility comes in. Rikthehen në pozitat e tyre. Ekipa kundërshtare një gap këtu për kundërshtarin Vegi, çfarë play nga ana e tij, eliminon sinopsin. Sener në trade, është Milky i vëmendshëm. Rrëshet paksa Casey, shpëton Senerin në ca sekonda, i vetëm qaza jon. Eliminot edhe Sener në fund nga Casey dhe pika e 6 tashmë në një pik e përsi janë. Ekipa kundërshtare çfarë boost aty në banana. Në soli definitivisht një problem të madh. Nuk e lejoj edhe lojen e BNS të vazhdonte, por në banana so a tough conversation they had. Devil Walk, the coach, of course, of timeout i parë pra nga Devil Walk. Walk. The conversation, but I don't really know what he would have spotted so far. It sort of seems at the moment like B&E their own worst enemy. A lot of these gimmicks for Orks are working well. We saw all up there with a boost above the smoke on Cart. That's up a banana. Not often you see something like that. And getting away unscathed is really important. Lojë shumë e shpejt nga ekipa kundërshtare. Shpresojmë që ta gjejmë pikën e dobët e tyre. Ekipa jon, po çka po shohim ne, këto rotata të shpejt nuk e kanë ndërmend të ndalen. Dhe po e bën një lojë me shumë vetë besim të madh. E që tashmë kjo po ndodh definitivisht nga main apo ja Milky i cili po vazhdon i vetëm në pozitën e epsit. E shumë bukur Flatro hop lojën për në boiler. Eliminot Vegi, nuk ka fare info për Casey Flatro. Trade i shpejt nga ana e tij, tërheqje prapa e Milkit. Ende në hold për pozitën e shortit. Kemi edhe SNX, pra lëshot komplet. Banana është vetëm lojtari Ollim që po vazhdon të bëj hold nga ajo pozitë. Kemi një M4 në duart e Rigonit. Resetting here for B&E. He's probably the way to put it. Way to kind of play. Rikthehet ekipa jon për në banana play. Head armor is probably the best person to wield it.
Great nade though, and a lot of damage dealt. Në momentin e dur Olymp lëshon nejdat. All helps. Milky E support ka një Olymp. double damage tek Sinops e Sener. Smoke as well for that CT Shojmë kemi një It's gonna boost be really këtu. uncomfortable. Apo ram boost. Çfarë fleshi, çfarë play bukur nga Bad News Eagles. Gjithçka e planifikuar në mënyrën më të mirë. Sener. Rruga që po i vjen në ndim. Qozës në killin tjetër ndaj kundërshtarit Olymp. Pa. Çfarë pleshi kusht të ndëruar. Kemi një info tashmë për Kesin. E pa besueshme çfarë play në momentin e dur lëshot ai entry flash dhe realizohet në anën tjetër edhe ram boost i shpejt ku ja mundsoi Senerit të futet tek pozita e ruinsit dhe tash gjejat eliminim në mënyrë shumë të shpejt. E po ashtu edhe Rigoni që realizoi një kill tjetër me M4-in e tij. Sinops në përmbyllje të raundit 6-6. Kjo është pra Bad News Eagles. Këto janë ato playat e bukur që na ka marrë malli me i pa pikërisht në mapën Inferno në T-side. Nga 5 që ajon më e mira në bot BNE. I mean, you make the argument of maybe having a slow start for B&E, but I have to sit in the back of your mind a little bit. I njëjti sistem sigur sa më herët. 4 fora një AVP në duart e Milkit. Janë vetëm dy lojtarë në tentim për kontroll të bananas nga ekipa kundërshtare. Tashmë i vetëm do të qëndroj Olymp. Vjen kundërpërgjigjja e Rigonit, lëshohet deri tek pozita e Woodit. Vjen të paktën me një info Rigon. Kemi një nejt në drejtim të pullit, por kemi edhe lojë defanzive po ashtu nga dyshja SNX dhe Olymp. Bomb's not headed that way. Let's see here, utility towards mid. Very Lojë shumë e qetë sa i përket pozitës së midit apo epsit, ishte vetëm flatrës që qëndronte në atë pozicion. Ne shohim Sener e Sinops kanë arrit që të futen në top mid. Very quiet right now. Afrohet edhe qaza tek pozita e longot. Në tjetër kemi edhe dyshën Sinops e Rigon që nuk ja kanë ndërmend të ndalen. Deri në fund, apo me naj farë play këtu në fade të smokut. SNX me një retake nade. Onda një damage i madh. 25 sekonda. First box position SNX. Olymp në boost të City. Shpoton Rigon. Eliminot Rigon. Vjen trade i shpejt i Snopsit. Kundër përgjigjja nga pozita e Ruins prej Olymp. Double kill nga ana e tij. Flatron në trade. 10 sekonda. Gjax vazhdon të bëj hold pozitën e Citys me AVP. Shumë bukur Kenci. Eliminot Casey. Vazhdon Gjax. Ka fokusin në anën e Ruinsit. Milky në close range, po ashtu edhe Vegi tashmë që vjen në ndim të bashkëtarët e tij. A do të jetë ky clash i fituar nga dyshja Gjax e Flatro. Eliminot Flatro nga Vegi, Milky në Gencin. Çfarë po ndodh këtu? Pika 7. ORKS. Ekipa polake. Një retake në mënyrë shumë të lehtë me vetëm dy lojtarë në City, pra you know, finding that double from coffins and kind of just before the bomb goes down, that sort of gives the confidence for Orks to go for that retake. Gives them the space to work with too. Yeah, bad timing themi kështu por flatron nga pozita e Ruinsit. Vetëm edhe 2 raunde ka mbetur për pjesën e parë. Sinopsi përgatitur si gjithmonë me retake flashes. Sener dhe Rigon shumë afër vallit. Kemi një boost për Rigonin. E kundër përgjigje nga Olymp. Nau pas ka shu në krat djathtë kundërshtari jon Olymp sot në çdo duel fitimtar. Vinë edhe retake utilities, por që kjo ndalet paksa nga Sinopsi dhe Seneri. Në atë timing futen shumë shpejt ekipa jon. Dhe gjen nga një eliminim. Do të kemi një save, po pra është një save nga
Po lakët këto e vështirë të realizot një retain nga ana e tyre. Rikthehen për në asaj tashmë ekipa. Po lake. There's just no point going to give it a go. They really don't have the money to work with. He's only got $50 in the back pocket. Ishte sinopsi në entry e pastaj edhe ndihma e They Chazës. can force buy in again. Milky will be able to drop one over. Veg, you can sort of drop something like a FAMAS. Ko pat edhe info të shpejt për kundërshtarin e SNX tek pozita e pillarit. Didn't really have those sort of those funds and that ability. Bomb goes off. Një round që na duhej Tied the game up once rikthehet again, gjithçka 7 në rounds parazim apiece. 7-7. Vetëm edhe një round ka mbetur. To the 15th and final. Wondering who's going to take a lead heading into the second half. Nuk kemi ndonjë bajtë AVP-s për Gencin apo ndonjë Nothing pan drop. out, of course. Vazhdoj me 5 IKEA sigur se më herët Bad News Eagles gjithçka gati. A weird kind of game, to be honest, right? Fillojmë edhe me raundin e fundit. 3 lojtar në banana. Milky që do të tentoj të bëj pik në pozitën e midit apo vazhdon me lojën e tij në pallas. Aksion i shpejt këto në banana. Eliminot ekipa jon, double nga Vegi, double nga Olymp. Rikon jep një one tap në kokën e kundërshtarit Casey. Në lojën e tij një tjetër nade sa nga Rikon. SNX eats a nade, but yeah, like you mentioned, another one versus Një 3. kundër This 3. asks so much Rigon from man. Has the bomb. That's the Një positive minut move. e That's 10 the sekonda kohë për Rigonin. silver lining. But aside from that, it's looking like Orks can close out the half of a lead in their favor. Moving over towards A. And a Vazhdon fortune lojën e for tij him. Rigon Two players tashmë here waiting. definitiv deri në fund Yes, për në like I said, offside overextended the smoke. If there was that kind of lurk, nga like pozita e he had Epsit here Rigon. by Rigon, it could have given him a freebie bomb site. Towards Arts, he's clearing every angle known to man. He's not seeing anyone. E shohim Rigonin, ka info për kundërshtarin Milky. Vazhdon bëj pik Rigon. Tashmë vjen info për Rigonin, nuk ja del dot. Nice try Rigon. 8-7 në një pikë përsi përfundon pjesa e parë. Tashmë do të jemi në pjesën e dytë live pas një pauze të shkurt me bënen në City Side. Rikthehemi shumë shpejt shikues të nderuar, rrini me ne, mos u largoni. What a surprise. Guns for $1 yet again. Not tired? Stop wasting time and money on junk. With Hellcase, your inventory will turn into a fairy tale. Be smart like the terrorist. Hellcase, turn your inventory. Orks and Bad News Eagles second map here as well if you are perhaps just joining us. It's an 8-7. It's as close as they come. It's Orks just about taking the lead. Now this pistol carries an awful lot of weight pose. But really not the Përfundojmë gjithçka në këtë round shikues të nderuar, pika 9 apo pika e parë në T-side do të jetë nga ORKS. Sort of being used, right? Just getting a little bit of early momentum and control coming through and towards the CT side doesn't happen. And again, something we were Një round shumë i thjesht they're very good team nga ana e tyre, por që we saw it on Vertigo. problem i madh këtu në mapën Inferno. In your face, very high tempo Counter Strike. My God, does it work well? 9-7. He's going to be a full buy both ways. So Mac 10 or double Mac 10. 9-7 pra Scout for Orks, but full buy edhe nga Bad News Eagles, ku e pom sinopsi ishte në scout play, duke tentuar me një lojë të shpejtë ta gjej një headshot në drejtim të rampës Sinqia. Një shot nga ana e tij. Vazhdoj me scenerin e Rigonin që ndëgjojnë edhe hapat e kundërshtarëve në afërsi të top bananas. Ishte SNX që fraponte me atë Mac-10 në duart e tij, por që po vjen ky rikthim prapa i ekipës kundërshtare të fokusuar më shumë në drejtim të midit, janë me 3 lojtar nga kjo pozitë po ashtu në second mid. A should be able to make it in towards the site pretty easily here because there's two out. Sinopsi, change weapon mes ti dhe Gencit. It's all a fake anyway, so classic Inferno baiting me out. Vetëm Vegi do të jetë në pozitën e longut sepse
Plani përfundimtar pra këto në full ekzekutim. Por në B-side do t'jetë ekipa kundërshtare. Entry player Olim, pra pati Casey, SNX dhe Milky me një scout. I përgatitur për entry flash dhe një smoke. Lëshohet ai smoke, vazhdon ky flash. Kemi aksionin e shpejt, eliminohet Seneri. Rruga që vazhdon të bëj pikë. Rruga! Double kill nga ati, SNX shumë offer Gencit. Double kill nga SNX, çfarë fati për Gencin. Një super goditje dhe nga Rigoni. E tashmë Vegi me një flank dhe një timing jo të mirë për Sinopsin. Vazhdon lojën e tij prapa në City Vegi. Sinops ndalen nga Olymp. E i vetëm që do të qëndroj është Flatro në top banana me vetëm një 5-7 Flatro. Kundër 3 lojtarëve kundërshtar. Ku po e shohim SNX vazhdon të jetë në triple position, Olymp në ruins dhe Deep City vazhdon të jetë Vegi. Flatro ende në hold që të gjej një arm apo një ninja nga ana e tij, nuk ka kit me vete Flatro. Save deri në fund për Flatron, është vetëm një scout dhe një 5-7. Nice try, pika 10 tashmë. Nga pesja poloke. This is at least starting to get pretty damning towards B&E. I mean, the 3 rounds behind. Orks are finding early form here, but granted again. Na duhet që të qëndrojmë Iko në këtë round jemi të gatshëm. Në roundin tjetër kemi default play sikur se më herët, pra Senere Rruga në B-side treshja. Gjek Sinops e Flatro në afërsi të midit ku tashmë po e shohim. Është bërë drop edhe ice scout për Gencin. Do e shpejt nga Olymp. Mundër përgjigje, tentim nga ana e Sinopsit. Respect, and they don't. SNX finds the first. Okay, we'll see here. Full control e bananas qysh në fillim të roundit nga Orks. Rruga me një tentim që të bëj pik nga pozita e City si vëmendshëm SNX për pozitën e Senerit. Rruga shumë bukur, arrin të paktën të gjejë një eliminim, ishte Olymp. Rruga nuk ndalet, vazhdon në ndjekje Rruga. Vjen edhe info për kundërshtarin tjetër Milky prej pozitës së rampës. Bllokohen djemt me vetëm një molotov. SNX me Vegin që kanë arrit. Ta gjejnë tashmë edhe kontrolën e A-site-it deri në fund. Vjen Milky në pozitën e bojlerit, do e shohim Rrugan. A do ta gjej këtë kill ndaj Milkyt apo jo Rrugani? I vëmendshëm në pozitën e bojlerit Rrugan. Nuk do të futet në eps. Vazhdon lojën për në short, kuptohet vendodhja e Flatrës nga Vegi. SNX në first box. Kemi një eliminim nga Vegi në drejtim të Rruganit. Info për kundërshtarin nga GX. Vegi në double kill, Flatroj vetëm. Ka një trade por SNX në momentin e duar. Vazhdon të bëj pik nga pozita e sajtit. Pika e 11 nga ekipa kundërshtare Orks. B&E coming in towards their fall by. It kind of feels now and ever they have to start converting these rounds. All right, here we go. Pressure. Nuk kemi ndonjë timeout nga Devil Walk që ta shqetësojnë ndoshta paksa ekipën apo lojën. Është një vendim që të fillohet raundi tjetër. Pas një pauzë të shkurt. GX i vetëm pra pozitës së longut anën tjetër rrezik për ta sepse po e shohim dyshën Casey dhe Vegi në close range pranë midit. Katër lojtarë që po futen në met tashmë nga ekipa kundërtare. SNX prapa atyre në support, lëshohet smoka dhe fleshat. Vazhdojnë të futen në long dyshja Olymp, Vegi dhe Casey. Një full pick nga GX! Këtu quad kill nga ana e Gencit. Një super play nga Gencit, Sinops! Ka jeni nisa, ka po shkoni more! Do t'jetë ky moment i rikthimit nga Genci me këtë super aksion, apo jo? Princesha jon me një M4A4 aty. Masakër e gjallë në drejtim të longut e pom. Ishim në double flashes throw pra në drejtim të Gencit për support nga dyshja Sinops e Flatro.
që kjo ja letësoj dhe i ndimoj definitivisht deri në fund që ta realizoj atë quad kill. E për pak me gjetë edhe najfar AC, por ishte sinopsi me full swing nga ana e shortit. E ndali edhe lojtarin tjetër kundërshtar SNX. Dhe tashmë kemi pikën e para apo pikën e 8 gjithsej nga Bad News Eagles. Vazhdojmë shikues të nderuar në raundin tjetër. 4 ekeja në këtë round nga BNE dhe vetëm një fori senerit. 3 lojtar në kontrollim të bananas është Gjex, ai cili po vjen tashmë në ndim për dyshën Rruga e Sener. Në anën tjetër pozita e flatrës në short pranë sajtit dhe Sinops në balkoni. Loje shpejt për në long për sëri nga ana e ekipës kundërshtare. E shojmë flatro. Vjen edhe info prej Gjex e Rrugon nga vendodhja e Vegjit. Çka po ndodh këto? Çka po ndodh këto? Çka është kjo lojë? Me këtë vetë besim të tepruar tashmë o Orks. E pa besueshme kjo. Definitivist e pa besueshme. E pa në mënyrë shumë të lehtë e vazhduan rrugën. Por në City apo B-split themi deri në fund. Milky në triple. Flatro që po e vazhdon rrugën e tij deri në fund në City, eliminon Kesin Flatro, por nuk ka fare info për kundërshtarin tjetër Olymp. 12 me 8, 4 raunde, jemi më larg se ekipa kundërshtare. Dhe 4 të tjera që atyre ju duhen ta përmbyllin mapën Inferno, që shpresojmë të këndjellën ekipa jon ta marrin veten. Sepse nuk kemi edhe shumë kohë. E t'ja lejojmë pesës polake me lujtë si kur mbashit babës. Me këtë vetë besim të tepruar nga ana e tyre. 4 ekeja një mekten, por në anën tjetër kemi edhe Gencin me AVP play. Lëshohen këtu Olymp, por në banana ekipa kundërshtare kanë kontroll tashmë të kësaj pozite. Going to draw one away from the A bomb site as well, so really well done from Orks in terms of the mind games that are obviously. E lëshojnë komplet bananan ekipa kundërshtare. E në anën tjetër në minimap shihen edhe djemt me 3 lojtarë që po vazhdojnë bëjnë retake atë pozit, por është tashmë vonë sepse e shohim 4 lojtarë po vazhdojnë të futen në long. E në fund Gjex e ndal njërin nga kundërshtarët. Eliminot Olymp. Gjex vazhdon në killin e tret Genci. Është Milky që eliminon Flatro, por Seneri vëmendshëm për të vazhdon qaza në stilin full rage. Pika 9 Bad News Eagles, një super Gjex sonte, e shohim, ende mban gjallë ekipën e tij Genci. Triple kill, tejet i shpejt nga princesha jon. Kemi një super sniperist. Një sniperist tejet të shpejt, pra si që cekëm edhe ma herët me këto flick shotat e ti. Pika 9. Shpresojmë që të fokusohemi më shumë. Jemi të gatshëm për to rush playa nga kundërshtarët tonë. Në stilin pula pa kry, pra nuk ka që i ndalë. 12 me 9. I ka round do tjetë kjo nga Orks. Një plus për Bad News Eagles që ta gjejnë pikën e 10 paktën. E pastaj synojmë që të barazot që s'ka të kemi një rikëthim nga ekipa jonë. Vazhdojmë shikos të ndëruar, fillën në roundi. Përfundon ai timeout. Default play, 3 lojtar në mid, vazhdon Gjex me një full pick pran midit, plagosja në anën e majt të brylit. Direkt e kundërshtari SNX. Vetëm në hold janë ekipa jonë. Një loj pasive apo themi defanzive nga Bad News Eagles. Po mblidhen për në banana ekipa kundërshtare, 5 lojtarë. Shkojmë me puthje të granatave. E tashmë vazhdon Sener dhe Rrugon. Double kill nga qaza. Rrugon në ndim për ta. SNX ana e majt e wallit. Milky me full bait për ta. Kuptohet vendodhja kundërshtarëve. Vazhdon Rrugon, nuk ka ndonjë eliminim.
Ngutet pak sa flatro, Milky në eliminim për të. Në vetëm një HP, ende gjallë Polaki. Mac me 17 shpirta, kundërtari Milky në fund, vjen edhe pika e 10. Dhe jemi vetëm në 2 raunde larg shikues të nderuar që të barazohet gjithçka. Not bad. Go again, right? We talk about the buyers coming in. Double Mac 10, triple AK. So while it is a full buy, it's a full investment. The buy itself isn't exactly fully fleshed. Utility is a bit of a priority here for the Orks side. Losing this though feels like being. Përsëri lojë agresive nga kundërshtarët, por nuk mungon as Rigoni me këtë solo push në med. Rigon kërkon edhe eliminimin tjetër. Ndëshkohet Seneri, është Vega e cili hap lojën për në B-side. Sinopsi që shëndron pra pas smokit. E shohim Carlo. Papasice, double kill. Mbahet ende gjollë ekipa jon. 4-2 kjo situatë. Një mundësi më lehtë për ndonjë rite nga Bad News Eagles. Rigon që vazhdon lojën e tij nga banana. Sinopsi triple kill nga Sinqia. Milky futet në city position, kalon edhe smokin Milky. Rigon në pozitën e bananas. Sinops në full diffuse, GX në blokim të ruinsit. Milky po ku po shkon more. Ku je nis? 2-10. Vetëm edhe një round, minusi i këtij raundit ishte vetëm plenty i bombës. Çfarë calling nga Sinopsi, legjenda jon, kapiteni jon I skuadrës, mastermind player. Definitivisht jemi më fat që kemi një lojtar si Sinopsi, mbajni në mend këtë shikues të nderuar. Vazhdoj me Olymp. Imit dora në kërsh pra në hedhje të nejdit sepse Rigon tashmë vetë se realizon këtë triple kill. Vegi në trejt për Rigonin, baba qazim, pa qaza jon I pa fat në këtë aksion. Jetë si qaza në mënyrë të pa kuptim, themi. Çfarë killi aty nga Vegi. 3-2 tashmë një situatë jo edhe e lehtë, por dëgjot ky jump nga Flatro. E realizon këtë kill për të smokut, fluturojnë kombët e Vegit. E tashmë GX në SNX, rikthehemi shikues të nderuar, shpresojmë që të vazhdojmë me këtë tempo deri në fund. Na duhet kjo lojë sonte. Na duhet kjo lojë, sepse jemi në garën më të madhe që ka mbetur tashmë për BN në CS:GO. E që në fund për mbylljes së kësaj loje, para se të dalim në lojën CS2, kemi një kualifikim për në ESL Pro League. Nuk ka time out, gjithçka është live. GX dhe Sinops në drejtim të Epsit, Flatro në hold për lëng, jam vetëm 2 lojtarë në second min nga ekipa kundërshtar. E shohim kombinime të nedave, tentim që kënë kontrol të midit, por vjen edhe kundërpërgjigja e Flatros me një neid. Nuk ka ndonjë smoke me vete apo e kishte Flatro, nuk e leshoj atë, e lejon ekipën kundërshtare që ta afrohen në pozitën e longët. Flatro që po tenton për të smokut, rrezikim ato për Flatron. Eliminon të paktën njërin nga kundërshtarët, futën 2 tjerë në pozitën e Artit. E shohim, nuk ndalin të dyshja Casey dhe SNX, off angle nga Qaza. A do të mbajemi ende në raundin e vazhdim apo jo? Rigon në hol për në banana, nuk ka ndonjë utilities ekipa kundërshtare që të largojë edhe Rigonin nga ajo pozit. Afron dal nga dal dyshja Milky dhe Olymp. Në anën tjetër nuk ndalet SNX dhe Casey. Rrezik të për Rigonin. Eliminot edhe Seneri. Shka po ndodh, 40 sekonda. Full clear për në B-side ekipa kundërshtare. To be locked in for Orks. Advantage goes back towards the T-side. Ishte deri në fund mat off angle pranë Sembeksit Rigon. They've got money to work with, but there's no real point giving this a go. So yeah, they're going to play X out towards deep and on it. Por që nuk ishte... Since Orks kind of came in
edhe faj Rigonin sepse ishte i rrethekuar në të dy anët sepse pam që Seneri u bllokua me një smoke nga SNX dhe Casey. E pastaj Rigoni mbeti as anej as knej. Jax me një eliminim. Do të tentoj dysha jon sinopse Genci deri në fund për këtë save, por në anën tjetër po vjen edhe pika e 13 nga Orks. So it becomes very, very difficult once you lose that CT control. At the same time, it's not too common of a round. Shojmë edhe një loj krejtësisht ndryshe prej Vertigos nga ana e kundërshtarëve, një loj paksa e pa kuptim. Një loj, themi, paksa sin face it këtu. Even if they lose this one, go to the 14, they can rebuy once again. So tashmë janë në një pik në e përsi ORKS. Vzdojmë. Vetëm edhe pak round e kam mbetur shikues të ndëruar deri në fund të kësaj ndeshje. Jo e shpejt për në banana, full rush play. Triple damage aty nga Rigon dhe Seneri. E menaxhuar në mënyrën më të mirë. Kjo nga dysha Seneri Rigon. Ndalën kundërshtarët, është vetëm Milky që po e bën hold pozitin e midit. Katërshja tjetër që njëri prej tyre vetë se fluturon. Në botën tjetër ishte Vegi. Vegi i bën fala mamas. Marakli për me fluturu Vegi. Prej Vertigos e tashmë edhe në Inferno në puthje dhe për qafime të nejdave. Tjetër strategji komplet. E shojmë Olimpi i gatshëm. Stili 2 vonë sy. 3 vishlen skar. Na i far fresh juicy pi frishiderit. Kandi vdekun anë e djath e kitchen në Eps. Por safe këtu janë ekipa kundërshtare të blokuar në të gjitha anët, shikues të nderuar. Definitivisht super menaxhimi situatës nga dyshja Seneri Rigon në momentin e duhur. Lëshojnë nejdat për në banana, ishin në triple damage dhe pashtu dhe tek lojtari tjetër SNX. Që ja vështirësoj edhe lojen për atë rush play. Dhe nuk imbeti asgjë më shumë, vetëm tërheqje për opa nga pozita e bananas. Barazot gjithka 13-13, full save janë me 3K dhe një AVP të sniperistit Milky. You're already a man down. Trades are really, really tough. You know, one overlooked angle or whatever, and it's 2 or 3 kills easily. So nuk do t'jetë i lehtë as ky round që po e presim tashmë. It is tough. It is anticlimactic, I suppose, as a round as well, but it's one of your better options. Well, we reset, we go again. We're all tight square. But Orks go for a full save at minute 10. Vetëm Vegi prasht në ekonomi të dobët dhe posedon një tek 9 në duart e tij. Jax në mes të mesit me një pik prej AVP-s. Tërheqje prapa e Gencit. Kuptohet tashmë dhe loja shpejt nga Genci për kundërshtarët në second mid. Ngutet paksa SNX. Ndalet nga flatro, double kill i flatrës. Vjen edhe ndihma e Sinopsit. Rrshjet paksa me atë presin që por. Kemi një tjetër pik nga Jax. I fomenshëm Vegi për pozitën e Gencit. Ndalet kundërshtari on Vegi. I vetëm Olymp. Vazhdon në lojën e tij por në top mid të kundërshtari Olymp. Do t'jetë shumë e vështirë për të sepse është bërë drop edhe bomba direkt në këtë pozicion ku po vazhdon të bëj hold edhe Genci. Shohim edhe ndihmën e Senerit prapa po ashtu edhe të Rigonit që po vjen anën tjetër. GX super triple kill dhe super info e shpejt për bashkëtorët e tij Genci. 14-13. I round apo jo nga ORKS. E ka vendos me një full buy. E ka vendos me një full buy. Pesja polake. Dy keja, 2 Mektina dhe një Tech 9. E shojmë Jax për sëri, tentoj sikur se edhe më herët të bëj pikë nga pozita e top mid. Në tjetër vjen edhe Rigoni këtu me kontrollim full të bananas.
Por më duket se ka dëgjuar edhe kundërshtari Olymp dhe vazhdon nga pozita në off angle prej futit aty. Rigon shumë bukur, vazhdon Rigoni, por pak sot arrinja, double kill. Ishte case në kundërpërgjigje të Rigonit. Ska barabart 4-4, shpoton lojtari Olymp në loj shpi nga i sprej Rigonit. Vjen ndihma e Snopsit për Senerin. Kemi 2 lojtarë në city, më falni shikues të nderuar. Janë edhe i kalli Snopsit që të futën në sajt dysha jon e nanën tjetër. Flatroqa! Shpoton prej fejdit të smokut. E në tënë Snopsit ta fut Senerin. Me një pik të shpejt. Baba Sinops! Sinops dhe Flatro 15-13 pika e barazimit. Por ende s'ka përfunduar asgjë. Kemi edhe një round që na duhet. Sepse ishte situata e ngjashme edhe më herët në Vertigo, por u lëshuam në fund, e shpresojmë që t'jemi të vëmendshëm këtu në Inferno. Ta shohim deri në fund këtë fitore. Në një rezultat prej 16-13. Technical pause. Pra kemi një problem teknik. Besoj prej ekipës kundërshtare sepse garanti ka hup në i farë vedia aty live. Po legjve apo polakve. Kind of with eyes set towards Mirage, and deservedly so. It's been a good last kind of 5-6 rounds. Hopefully not going to be in this pause for too long. Maybe we are on for another overtime though, we'll see. PNE struggled to deal with things on that first map. Tactical timeout now after the technical comes in. Indeed, they will be going for the buy, of course. It's not going to be a great one, though. It's not going to be a great one at all. Yeah, attack pause being used there now. Na duhet presim përveç problemi teknik tashmë edhe me një tactical timeout ekipa kundërshtare ka mbetur vetëm 20 sekonda. Dhe gjithçka do të jetë live në raundin e fundit për ekipën tonë, kurse për kundërshtarët që i duhen edhe 2 pik. Rresht. Ku do të mundohen të rikthehen, por siç po shihet dhe siç po duket, do të përshëndeten me këngën Pse ike kur të përzuna nga Baba Afrej Mushishi. SNX në mes të mesit, vjen edhe ky pus për Gencin, dëgjon hapat e tij. Nuk kemi ndonjë info për ramp, rrezik i madh do të jetë kjo për Gencin nëse do të vazhdojë ende ta mbajë atë pozitë sepse në silent mode rreshet kombati. Rreshet komba. Ka dalë ide merren më shty. Ngutët të ekipa kundërshtare, futë në short me lojtë të shpejt. Në entry position Olymp. E shojmë luftë e madhe në short, Flatro në double, Cener dhe gjekë të anën tjetër. I vetëm SNX. Në një kill të Rigonit. Ka infon edhe për Sinopsin, SNX apo Sinqa. Shpot të Sinopsin në një HP, shka po ndollë mitë shot nga Genci, jo, Sinops 16-13. Do të shihemi në mapën e tretë. Mirage Decider map. O ti hunksha foshet e kuqe Mr. Skeriv apo Mr. Bifteki un i kush fresh piskores. Mja puth ka shurrelat e bukur, ana e majt e komentatorit dhe ana e djath komentatori tjetër një okej. I përshëndesim edhe këtë dyshe që po na ndihmojnë po ashtu edhe në komentim. E ju ksha lut, riktheuni në mapën e tretë Decider Map Mirage, ku do të vazhdojmë mes Bad News Eagles dhe pesës nga Polonia ORKS. Mos harroni, deshta me ja jap edhe një info shumë të shpejt këtu me një grup në Twitter
Kush po na kënon këtu Drejki, anaj farë djali tezës Drejkit. Deshta me adhoni info shumë të shpejt. Për juve maraklive të tradave, po ja u tregoj një grup që mu për veti më kanë ndihmu shumë për me dal në plus sa i përket tradave të coinave. Këta djemt sa e kanë hap Twitterin, veç po dojna me u bo një support, edhe pse mos mi u tregu, ku mas një jave keni me pas share edhe një link të Discordit, ku këta djemt që një kohë gjatë punojnë pra në përmjet Discordit me sinjale dhe po ashtu analiza rrëth se cilit coin. Muni me bo follow pra gur trade me specialistin ton Deda Shokën, që na ka ndihmu shumë sa i përket këtij rrugtimi. Shumë shpejt nga java e ardhshme do të vim edhe me një share të grupit të Discordit. Ju falenderit shumë. Mos harroni edhe në Matek me përdor kodin e Gjocit, vendi ideal për të gjitha bleret sa i përket gamingut. E keni pra lokacionin afër Kekut, dyqanin e Matekit, e po ashtu në mënyrën online, pra mos harroni me përdor tek kodi i kuponit për çfarë do lloj blerje që e keni ndërmend me bo emrin e Gjocit, full zbritje në të gjitha produktet. Sa harroni më regjistru edhe në SolarX, nuk i dihet, mundeni me qenë edhe fitus pashtë të një pajisje me energji solare që e prodhon këtë coin, edhe baba bajoneta Doppler i gjallë giveaway vetëm për juve, 20 ditë ko i kanë mbet, merrni pjesë në Hellcase. Gjoci veç po del, nashta po hipe bëjnë një tush komplet, se definitivisht nuk ka normal çfarë nxeti, 40 gradë plus. Do të shihemi shumë shpejt me pjesën e dytë, rrini me ne apo riktheuni në mapën e tretë në Mirage.
So about to get on the way in towards the game of map number 3. It's Mirage. We've had a marathon here, Scribb. I think it's the best way to put it. We had OT, map number 1. We were looking prime and ready for an OT in map number 2. Didn't quite make it there, but it has been a long series. This has been a much more even game than I think most people would have expected on the surface. Orks are putting up a good fight. Rikthehemi tashmë në mapën e tretë në Mirage. E shohim herën e fundit pra loja e ORKS ishte ndaj ekipës ndër më të mirat OG, ku arritën atë best of nish të realizojnë fitore me një rezultat 16-14. Në vend të kundërshtarit ton Casey ishte Aegis, lejtari nga Estonia, e se tashmë me këtë rash në bë, Flatro me një quad kill, eliminon ekipën kundërshtare, nuk e ka ndërmend të ndalit Flatro, Sener në killin e fundit, pika por për Bad News Eagles, ekipën ton. Amazing work, B&A. Continuing the good run of form off the back of what was their map pick. This into the decider. When you look at this, nuk kemi ndonjë lojë apo statistik që na tregon ndaj ekipës kundërshtare lojën e tyre në mapat që tashmë i patën edhe pik, e po ashtu edhe në këtë map që tashmë po luhet live. Mirage. Ose mos ta harrojmë, nuk është as pak e lehtë, edhe më arrit fitore ndaj ekipës si OG për shembull. Se kundërshtarët kanë has me një fitore ndaj tyre. Jax e Sinops me nga një eliminim të shpejt. Flatro tashmë që realizon 6 killa gjithsej. Po am Flatro qysh në raundin e parë. Filloj me atë quad kill me 2 killa në short dhe 2 të tjerë në kitchen. 2-2, 2-0 edhe rezultati i punes. Vazhdojmë raundin e tretë. E shojmë edhe stilin e ekipës kundërshtare, pra gjithmonë pasi e humbën edhe raundin e parë, ishte në raundin e dytë, vazhdimisht iko. Edhe që kjo po vazhdon ende nga ana e tyre, tashmë vinë me një full buy, janë 5 fora në loj. E raund tjetër Përvoja ka edhe 2 mektena nga Genci dhe Sinopsi që ju duhet ndonjë lojë shpejt. Dy shëson. Shojmë edhe pozitën e Milkit e çuditshme. Kjo nga ana e kundërshtarit. Flatro që e kupton edhe lojën e tij. Levatimi kokës nga Flatro direkt tek Milk, tashmë Rruga që futet portej sandwichit. E zhenat kill ndaj kundërshtarit apo lojtarit të Stelsit, SNX. Kuqen aty kuloqat e Thobas live direkt tek kundërshtarion SNX. Tentim që të realizot një save nga kjo treshe, ku 2 prej tyre vetë se kanë arrit të futën në bjeps, e vetëm Vega është ai i cili po qëndron në afërsitë të windowit pranë kitchen. E shohim Sinopsi që vjen shumë afër ti. Vega e kupton vendodhjen e Sinqes. Rruga nuk e ka ndërmend fare ta lëshoj pozitën e Eduardit apo Pillarit këtu në short. Shpoton ende Vega, Jax nuk ka fare info, as Flatro po ashtu nga SNX. Double kill nga ana e tij. Çfarë po ndodh këtu? Po si po e shohim, të janë nis pi Flatro se krejt ekipa son e pas kanë paksa përgut Mirage-in, sepse gjithë ju e dini shikos të ndëruar, Mirage kjo map se me qenë shpia e bënes. Rrezik do t'jetë edhe në raundin e 4 këtu për ekipën kundërshtare, më falni, për bënin, sepse po e shohim kundërshtarët tashmë që kanë arrit të kenë full buy. Dhe po ashtu ma double kill nga SNX që realizoj të ketë me vetë edhe një AK në këtë round. Vazhdojnë me një tentim aty Bad News Eagles me Senerin e entry, është Rruga dhe Flatro eliminojnë Olymp. Vjen edhe një damage i madh nga Milky. Vegi tashmë në second window hold. Është edhe Casey që do të vazhdoj dhe do të tentoj të bëj pik nga ana e kitchen. Kuptohet edhe vendodhja e Vegit tashmë nga Genci. 4 lojtar gjallë
to find the opportunity initially, wait for it to come his way. Që po e presin Gencin, Casey i vëmendshëm, eliminohet Jax, pika e parë, shikues të nderuar. Thash edhe më herët, Yeah, needed, right? I mean, that's the kind of the big thing. ishim në minus edhe të armëve, On the ball, they can start a little bit of a, I guess, duke vazhduar për në hand. It's been so important. Dy nga kundërshtarët arritën që të ishin gjallë deri në fund pas përfundimit të atij raundi të kaluar. Raundi 5, 3 minutë rezultat. Loj për në under do të jetë pra Flatro, ai i cili do të vazhdojë me këtë gameplay e Jax që po tenton me AVP, ta zgje eliminimin e kundërshtarit Olymp, shpoton me vetëm një tag Olymp. Casey on a mighty window. Flatro që ka arrit tashmë të dalë në pozitën e benchit, të kaloj edhe në under. Rruga vazhdon me një pressure nga pozita e rampës. So far we've had a tour of Mirage from BNE. They went A, then they went B, now they're going mid. Shohim Casey Really mund na sjell të lashe të mëdha këto. Është dhënë edhe vegje prap atij. Në shot komplet jungle kemi tashmë 3 lojtar në A side. E shohim SNX në close range, në ramp, në CT është Milke me AVP dhe po ashtu vegje prap atij. Eliminohet Flatro nga Olymp, kuptohet edhe loja bënes nga SNX, vjen ky call për bashkëtarët e tij. SNX ka një info djem për vendodhjen e tij. Sener që merr me vete Rigonin, Sinopsi. Shumë bukur në eliminim ndaj kundërshtarit SNX. Nuk ka dhe shumë kohë Bad News Eagles. 30 sekonda të mbetura. Milky në kill për Chazen. E shohim plantin e bombës për te. Triple boxit, shumë bukur Jax. Eliminon edhe Milkin. Vazhdo Sinopsi nga ana tjetër. Nuk arrin që tralizoj këtë kill Sinqa. E kemi një vrapim të shpejt nga pozita e rampës prej Gencit, por nuk mjafton edhe koha. Fitohet ky round, realizohet ai retake nga ORKS. Dhe vjen pika e dytë nga ekipa kundërshtare. Tashmë me pauzë po e shohim një problem teknik që po vazhdon të ndodhë sigurisht edhe më herët në Inferno. Si po shihet Bad News Eagles do të vazhdojmë me ato lojtë në qeshme, si që mi mësu me pa dhe më herët me këto default playa. E nga njerë edhe me Gencin, sikur se edhe më herët që tentoj të gjej ndonjë kill prej BX-it me avopon e ti. E që presim, ku Bëneja do të vazhdoj të kërkoj pikën e dobët ndaj ekipës kundërshtare. Ta gjej atë sa më herët që të kemi më shumë edhe pik në anën e T-sidit. E tjetë më e letë pastaj edhe në City side. BNE get that good start and then a bounce back from the Polish core. Really solid kind of look throughout the day. You know, a hell of a lot more competitive than I think we were expecting today, to be honest with you. I did feel like BNE would find this one cleanly, but it's not really been the case so far. Very, very strong showing from Orks, which is, you know, great to see. We want the competition for sure. Yeah, it was definitely kind of, in my eyes, I guess initial expectation was coming through. I thought this would have been, for the most part, pretty comfortable for B&E, but they've been tested every step of the way. It's not really been that easy for them. They've struggled to really take a stranglehold of this game. You are in a position now where you do have to be very concerned about Orks causing an upset here. This is a tournament which is, you probably even say being the heavy favourites in the entire tournament, especially where we've now already seen one of the biggest names crash out that have entered the breach. The other one that comes to mind is Eternal Fire, who of course have booked their spot. Yeah, I say, you know, B&E, they are the number 2 in terms of seeding into the breach, or technically number 1 seed. They've already crashed out. So we've lost kind of the big hitter, let's say. The other one maybe to look out for is Saw, who are playing currently. They're also in a map number 3. And they're against alternate attacks. 7-6 to Saws. They've been going the distance there too.
That was 16-4, map number 1 that went to Saw, then 16-6 that went to Alternate Attacks. And yeah, now it's pretty even at the half over on that map 3. So who knows who'll be joining the winner of this game. But that'll be in tomorrow's second semi-final. And of course, to keep people in the loop, you win that semi-final and you booked your spot. So in reality, you've only got one more game after this to get a spot in Pro League, which is really, really cool stuff. Nice opener coming in from the AWP of that CT side. GXX goes down. He was, of course, it is down the middle by here. Their economy I think it is safe to say. They've tried to definitely looks a bit weird though, and if they lose this one or don't get a bomb plan, then makes their economy even weirder. Ekipa jona connector është flatra ai që futet në pozitën e parë. Ka një pozicion këtu flatra, por që hallim nga pozita e ande realizon një double kill. Vjen edhe kundërpërgjigje e Rrugan. Nuk mjafton kjo në këtë round. Para zorçit s'ka 3-3. Very quick punishing round by Orks and really just setting a tone in the best of trash in a pretty damn emphatic fashion. This is again very, very solid to see. The Polish roster looking in control, looking solid. Gjitha të fituara, por pastaj ndodh diçka. And it all very kind of slightly into that economy where the scouts come out. Jep edhe mundësi ekipës kundërshtare. Alongside this AK, rikthehet ta ngushtoj edhe rezultatin. Kombinimet utility në drejtim behind boxes në mid. Yeah, he has to be careful then taking this fight through the smoke. Neri aty shumë bukur, por tej smokut kupton edhe vendodhen e kundërshtarit Olymp. Eliminimi bukur nga Çaza. What can they now do with this advantage that they've picked up? Vetëm lojtari Vegi, ai cili që ka mbet gjallë po shndron në B-side. Tashmë Rrugan me një timing jo të mirë. Me stil dhe keset që tenton por ndonjë trade nuk ka rrin këtë agencë. Shohim kundërshtarin Casey me atë double kill të shpejt realizuar nga ana e tij. It could have been one of two things, either just save what they've got or maybe a recovery mission of maybe an upgraded rifle like the AK. Not easy though, not easy at all, especially in the place in which they died. Ishte Jax. Që kishte me vete edhe bombën. But the second they drop their gun, they're going to make a lot of noise and they're probably going to get peppered. Ndyshja Casey dhe Vegi që po shndrojnë brenda në connector dhe po ashtu tek pozita e stersit. Ne nuk kemi edhe shumë kohë, kanë mbetur vetëm 40 sekonda. Është sinopsi që po vjen prej pozitës së shortit. Shumë bukur sceneri, kontrollon anën e majtë të konektorit, nuk ka fare info për Vegin dhe tashmë ndëshkohet Çaza. 20 sekonda të mbetur, vjen edhe një ping nga SNX. Timi tjetër nga ana e flatrës. Ka të paktën një eliminim flatro, por është Milky. Me një AVP-ja që shndronte në afërsi të windowit ku eliminon flatron dhe vjen pika e 4 tashmë nga ekipa kundërshtar. Po ashtu po e shohim edhe timeoutin e parë prej Bad News Eagles. Exciting times, very exciting, and of course janë vetëm të pozicionuar, të koordinuar shumë mirë në lojën e tyre pasive në city side. Ekipa polake asgjë më shumë, ende nuk e pa ndonjë lojë të jetë agresive nga ana e tyre, por që nuk po ja dalim me bo open ato angle apo edhe sajtat në përgjithësi këtu. Ekipa jon beni. Half by around it. The only one who's really going to struggle for money, GXX a little bit. He's gone down to 1k. And Fletcher sitting at 850. Now let's see. Vetëm një pik janë larg. Tashmë po vjen një hold buy nga ekipa jon, është vetëm Flatrot që ka me vete një AK. Olymp dhe Vegi tashmë në hold për djemt. Kuptohet edhe loja e scenerit që ka mbet në afërsi të bjepsi Çaza. Shohim sinopsin dhe Rruganin të tentojnë për një realizim të boostit. Ka një dink në kokën e Caseyt, por
Ishte kundër përgjigje shpejt nga ana e tij dhe shumë bukur flatro prej pozitës së pallas. E gjen eliminimin ndaj kundërshtarit Casey ma dink të sinopsit. Vazhdo Rigoni të futet dal nga dal prej connector tashmë në jungle. Ton që të ketë kontrollën e jungle Rigoni për ndalit nga vegje. Vjen edhe ai piki shpejt i flatros. Shpoton kundërshtari on SNX. E në fund kemi një plant të bombës nga Gjex që shpoton prej kundërshtarit vegje, tashmë Rigon. Rigon me super play, all in prop ati, Rigon. E në gjallë vazhdon tjetë Rigoni. Eliminot në fund nga all in. Kemi këtë off angle pashtu dhe të Gencit, Senire që tenton me një tech 9. Kra e vështirë sepse si me qenë me najfar Alti e me Rruza aty qaza. Full diffuse nga SNX dhe Olymp në hold për të pika e pest, nice try edhe prej Gencit, por ishte në low HP Gjex dhe shumë e vështirë në vetëm një deagle që ta gjendë një kill Genci dhe mos lejoj kundërshtarin që të shkoj deri në fund për atë full diffuse. Bridge a bit of a gap here, 5-3. Slowly but surely pulling away. They're starting to build that repertoire that we talk about. Është momenti tashmë për një full pie. Kjo round që ta marrim vetëm paksa, sepse janë 5 raunde rradhas nga ekipa kundërshtare në City Side. BNI ende vetëm me 3 pik. Milky prej railings ma jump nga window vazhdon bëj hold pozitën e shortit dhe të top midit pashto. Casey, loja agresive nga ana e tij, kërkon eliminimin e sinopsit. Kuptohet vendodhja e Sinqes. Milky tashmë vetë se realizon këtë kill ndaj Rigonit. Rishet prapa sinops, por vjen edhe Casey aty. Kill ndaj Gencit e njëjta pozit në top mid. Shohim flatro dhe sinopsi në mënyrë shumë të qetë. Do të tentojnë deri në fund që të vazhdojnë rrugën për në catwalk e në hold për dy shënton janë vege, ana e djathtë e window. Tashmë vetë se ka arrit të bëj pik. Double kill nga ana e tij, ndihma e Milkit në trade për flatron, pika e 6 nga ORKS. Loj shumë e çuditshme nga kundërshtarët. This is actually quite concerning. This T-side is looking pretty damn shaky from B&E. They need to start finding some success towards getting a post-plan set up. Se deri sot kuptohet edhe kjo nga Devil Walk dhe pashtu ekipa jon B&E. Yeah, it's awkward, it's uncomfortable. And they're starting to get punished time after time. Një AK baj për flatron dhe një scout për sinopsin. Quite problematic to be fair. Big nade onto Juan Flatro to kick us off. Trellitor setup tashmë në pozitën e outside e shohim edhe Casey që po vazhdon të qëndrojë në pozitën e sandwich. Vjen me këtë call SNX, eliminohet Seniri, nuk kam fare info për Casey. Double kill nga ana e kundërshtarit. Not edhe Flatro me AK-n e tij. Tashmë Rigon vetëm në hold për kundërshtarin e SNX i cili nuk po ndalet në këtë close range. Prej rampës, eliminot Rigon. Vi vetëm sinops. Një reagim të shpejt Milky. Vjen me një headshot në drejtim të Sinqes dhe realizohet pika e 7 që kushtë të ndëruar për ekipën kundërshtare. A pretty convincing lead built up here, but at the same time, B&E have been so momentum heavy that they've been able to turn things back around. Apo më lit për ekipën tonë që të vazhdojmë ndonjë ekzekutim apo explode. Në njërën anë të sajtave në B apo në A. Se deri më tash loja në mid. Ishte gjithçka në minus. Loja agresive në drejtim të flatros. Dy lojtar full push. Milky dhe Casey e në anën tjetër në pallas është SNX që nuk po ndalet. Di po menshëm Rigon. Për fat të keq nuk arrin ta gjej atë kill Rigoni. Ashtë në bëj hold enda aty kundërshtari on SNX. Shohim se do të kemi ndonjë reagim nga sinopsi e në fund eliminot Flatro nga SNX. Eliminot Flatro. Do tentoj Rigoni deri në fund, është ta të vazhdoj lojën për në
A-side që të kemi të pak të ndonjë fake e sinopsit bëjnë një reagim, apo jo, është krejtësisht e kundërta. Ekipa jon po mbledhen në T-spawn dhe do të kemi 3 lojtar nga ana jon. Është sinopsa e cili do të bëj fake. Në anën e bës. E po kthehemi për në A-side me këtë kontakt, 40 sekonda, nuk ka dhe shumë kohë. E shojmë edhe pozitën e kundërshtarit Casey ana e djathtë e rampës. Nuk do t'jetë e lehtë për Rigonin dhe Senerin. E shojmë Casey eliminon Rigonin, Sener në drejt për ta. Vazhdon Milky në pozitën e Citis. Rrezik i madh do t'jetë SNX sepse ende nuk është kuptuar vendodhja e tij nga ekipa jon. Është fshehur ende në Ninja SNX. Ka info për Senerin, ka info për sinopsin, eliminot Sinqa, eliminot Sener nga Olymp. Lojtari i cili vazhdoj duke bërë ping nga në Cities, vege në kokën e Gencit, pika e 8 ashtë më shikos të ndëruar nga Orks. They've guaranteed that lead. They should extend it a little bit further as well. Lost Brenner's obviously built up. And they can kind of just continuously double push në ramp dhe në palas. Edhe pse ekipa jon pat info për kundërshtarët. E pam se si sinopsi reagoi me një fake në B-side për që Orks nuk e patën ndërmend. Ta lëshonin fare asajtin dhe vazhduan deri në fund për në hold. Especially because how important the Pro League spot is for a team like B&E. Kjo e fitoj pra dhe pikën e 8 për 5 shumë polake. Tjetër time out nga Devil Walk. Vast majority for the last year and a half. Always making it to majors, getting this sticker revenue. But quite regularly competing within some of these tier 1 tournaments. Pro League would be huge for these guys. Especially not having an org. Well, that can be said for both of them. Not having an org, right? Just the attendance of Pro League alone, that kind of prize money is massive. Yes, very true indeed, to be fair. Jemi me një tjetër strat. Kemi 4 lojtarë që kanë arrit futën në mid. Dhe Rigon që posedon e Casey bashku me Gencin. Është Vegi, vjen me kontaktin e parë nga Leather. However, Juan Flatro has been left on 1 HP. Orb shot maybe, or a dink or something. Yeah, it was the orb shot. He gets finished off eventually anyway. Another one for Olymp from down below. Beautiful move from him. Të shpejt nga ëndër. Realizon killin ndaj Flatrës. Olymp edhe në Rigon. Vegi në sinopsin. GX me një trade në pozitën e window për është Milky që po vazhdon të bëj hold pozitën e Gencit. Është më shkojmë edhe Seneri ku do të vazhdoj të bëj pik në ëndër. Eliminohet po ashtu edhe Qaza. GX i saktë edhe në killin e dytë. Vazhdon Gencit deri në fund. Casey dhe SNX në ndjekje për të kuptohet pozita e Gencit. Full pick nga SNX. Pika e 9 nga Orks. Vetëm 3 rounde kam betur. Aksione shumë të shpejta. Qysh nga fillimi i mapës Mirage. This is not where you want to be. Vazhda na duen vetëm 4 pika, apo 5 pik. Ti kemi pastaj të rikthehemi në City side, sepse tashmë e vështirë kjo probleme për ekipën tonë. Mundohen me triple nades ta gjejnë atë kill ndaj kundërshtarit Milky. Shpoton lojtari në vetëm 30 HP. E po vjen edhe një boost për Rigonin. Po e shoj Milky nuk e ka ndërmend që të rriqet e tashma e vendosa të Milky. Kemi 3 lojtarë në B, edhe një push solo nga Olymp që vjen me full info saj përket bjepsit, ku po shihet edhe C4 që është bërë drop në pozitën e TV's. Top con smoke. Casey I can't figure out what the real idea is. Information dhe vazhdon bëj hold këtë pozit. Tashma Rigon që nuk ka fare info për SNX. Cilin në çdo round vazhdoj me lojën e tij full agresive. Shumë bukur Seneri. 4-3 tashma dhe GX në eliminimin tjetër ndaj Vegit. E shojmë.
Milki nga pozita e kishën. Eliminot Gjex, i vëmendshëm flatro për Olimp. 3-2. Apo që s'ka barabart është SNX që nuk ndalet në eliminim tjetër. SNX ka dhe killin ndaj flatro. Sinops, 1-1 kjo situatë. Milki apo Sinqja. Në vetëm 5 HP vazhdon tjetë kundërshtari jon. Apo main of apo ekipës kundërshtare. E shojmë Sinops i vëmendshëm dhe. Kemi ka shumë një rikthim këtu. Vjen pika 4 dhe një super klas nga Sinqja. E nëse arrim të realizojmë deri në 6 pikë këtu në T-side. Nëse arroni BNI në City side, tjetër muhabet. Apo të themi shkurt, tjetër kong këndohet. Just get a little bit of that confidence before going towards their CT side. It's a map in which is revered as CT-sided and relatively heftily as well, just over 60%. Rruga në senar në kontrollim të midit, vjen edhe Snopsi me një throw të fleshit në ndim pra po Rrugonin I cili vetë se arriti të futej këtu tek pozita e connector dhe ka full control tashmë Rrugon. Po presim Rrugonin nuk ndalet, vazhdon lojën e tij agresive Rrugon. Se njeri me fake steps për në ndër, në bejt për Rrugonin besoj. Ashtë edhe Sinopsi që po ndodhet në atë pozicion e vështirësi e madhe këtu për flatrën, sepse e pom që kundërshtari Milki e vendosi qysh në fillim të raundit, vazhdoj me lojë agresive me AVP që nuk ndëgjoj fare. GX dhe Sener. Sinops pra patyre të gatshëm të futën në B-side. Olimp nga pozita e benchit. Ashtë dënë të bëj pikë kundërshtari. Arrin këtë kill Olimp. Ju e shojmë double kill nga ana e tij. Eliminot edhe Seniri. Sinops në kërkim për ta. SNX në ndim për Olimp. I vetëm Rrugon. Ka info për SNX. Do tjetë e vështirë kjo për shfullën tonë të dashur. Rrugon 10-4 përfundon edhe kjo round. Pra do të vazhdojmë roundin e fundit. A do tjetë pika e 5 për BNN apo pika e 11 për ORKS. Na duhet kemi kujdes tashmë për lirinë e madhe të kundërshtarëve sepse nuk ishin në fillim në këtë stil të lojës, e që në këto roundet e fundit vazhduan me loj krejtësisht ndryshe dhe full agresive, pra e pom qysh nga I momente me 2 litar në rem dhe 2 të tjerë në palas, e që tashmë nuk po ndalen. Rrugon shumë afër në connector, parton Sinopsi me një full pick aty, flatron në ndim për të, vetëm një one tap, Rrugon anën tjetër. Por nuk mungon edhe ndima